ekran. Mirëmbrëma Xhife. Mirë se ardhur ju të nderuar spektatorë dhe ju që na ndiqni nëpërmjet ekranit të Top Channel kudo që ndodheni. Mirë se keni ardhur në Portokalli. Ju përshëndes të gjithëve në emër të trupës së Portokalli. Ju premtojmë një super sezon plot me humor dhe një tjetër vit Portokalli. Po Xhem, si më si kujtova, sa vjetë zhvajti Portokallia, moj? Portokallia? Në fakt, unë për ta kujtuar më mire, logaritë gjithmonë e moshën një kushërirës time, cila u lindë një kosisht me Portokallin. Dhe ajo tani ka hyrë në të 17-at. 17? 17, po. Ua, u bëft 100 vjetë kushëria jote, edhe Portokallia u bëft 100 vjetë. E 100, pa tjetër. Faleminderit, faleminderit për duaj trotitje tuaja. Faleminderit të gjithë ju njerë që jeni sonte këtu tek ne, keni mbushur salën tonë plot, dhe në fakt me prezencën tuaj të regoni që nuk është se përrisni shumë mëndjen për një farë virusi që po qarkullonë. Ku pysim e shqiptarëmi? Ja, nuk pysim. Po ne kemi 70 vjetë, kemi kryuar antikorpe. Në fakt. Kush na gjëngjënë e nesta zuri nga stalinizmi, Mao Zedonizmi, enverizmi, titizmi, berishizmi, dinamizmi, korupcioni, ku na gjëngjënë, kemi antikorpe. Në fakt, Selsana në Shqipëri qfarë nuk është futur. Qfarë ka hyrë? Po, pra po, kanë hyrë mbetjet kimike, kanë hyrë pullat të smura nga Brazili, kanë hyrë kaçator droge nga Italia, spion nga Irani, janë prishur parqe, lumenj, asë njëri se vrau mundjen. Tani që gripi është në Italia koma, këtu të gjithë me maska. Në fakt, këtë virusi ka bërë qikë mirë shqiptare, bilje shumë i ka bërë, së mos burrave. Burrave? Nuk shkojnë me gratë huja, janë këthy ke gratë veta. Puzi vetëm gratë veta. E këpëtëm gratë veta, po pëse më drejtojsh mua, se marrë veshë që jam gruja jote. Gratë veta. Po përme se gruja ime, po artistikisht e gruja ime. Po mirë pra, në qofë së shpuna këshu, mos për bridh mua në për institucion, nga njërë studio të këtjetra, pas jelësh viruse, rektu me portokalin tatë këtu. Me portokalin tinë dërri. Qësë pa hatë të njëri? Nuk pa hasi. Ne i se një shkot stresojni, se fundja kjo është një produkt kinez dhe ju e dini që produktet kineze dalin shumë shpejt nga loja. Direkt. Kjo është si gripi, pak fare me i rënd, po të qënë si ka kjo, nuk e kuptoj se pse media e bëri ka që lërmante. A media? E media. Po media e bën kështu që t'i qitë vëmëndja nga grushti shtetit, moj. A, nga grushti shtetit. Se doli edhe presidenti Republikës Ilir Meta, që a i është bërë si Nostradamusi. A i pashikosht të gjitha, do vi fundi botës dhe erdi fundi botës, ja, në italisht. Ora, nuk e kuptoj se pse përfundojmë gjithë mund të grushti shtetit, se nëse t'kujtojt, edhe në basis të një janajt, Berisha grushtin e shtetit për mundi. Po... Edhe në anon e 98-ën gjithashtu, nuk e kuptoj. Po që nësika këto? Nësika që opozita festoj një vjetojnë e djeges mandateve. Po, kjo është... Me qiri, me torta, o, dojnë mandatet një vit! Gëzuar! A një qiri i friu, një, po gjithë nga një kishin. A, fërësit vetën. Sa të forcojt, bërë shumë i që të forcojt opozita të zgjerojt, se ndryshe do luajmë edhe një mandat tjetër ofëllërash. Ofëllërash? Ofëllë. Shna kujtove, kjo ofëllëja ma realisht në duket komplet kështu si Mark Syzesh, në ato syzet e djelit që shiten plajsh, në ato, bashkë e misrat. Ashtu, e? Nese, i lëmë këto, po ne kemi nevoj për ca këshila, për ca i përket të virusit, se gjithë botar... Këshila, pa tjetër. Këshila mjekësore. Gjithë të vesh jemi, por në fakt duhet vi specialisti për këto këshila, dhe ne kemi një këtu. Një dhe i vetëmi. Pashajin! Doktori! Doktor, ti jemo? Ka marrë këtë për të trëmbur virusin, se për të mbrojtur, aha. Ka mbaruar ato masë, pak që të mbrojt. Aho, ka mbaruar, e? Si në komunikojmë gjithmonë, apo? Shqiptarët s'kemi thonë edhe vut ble maska. Pse blen maska shumë, e? Po. Po kjo, të mbron kjo? Kjo të mbron se është me tre shtresa, e kam për vetë. Me tre? Shtresa e parë është t'i bëjmë presion virusit. Presion virusit me maskën e parë? Po nuk e hëngri, kemi shtresën e dytë. Që shkjo më për Berlin, ma? Kjo është shtresa mbrojtëse. Ajo e sigur që të mbronë. E pas ke mbushur? Jo, se ka mbushur unë, e mora të përdorur. Jo! Kemi dhe shtresën e tretë. Ja, se unë kam eksperiencë nga që janë ndroj vajzësime. A të lumët, kemi dhe shtresën e tretë, kjo është për të filtruar dhe për të mbrajtur ngrot veshët. O, këto janë geta grashmo, qa? E, të mbaj ngrot këto. Ku mbaj ngrot getat këta që? Ore, jenë vetë ty, femrat i veshin në janar, edhe i mbaj ngrot.
Po mimo në këshilla, kemi në këshilla po. Kam një thirrje për popullin shqiptar. Po. Mos u shqetësoni sepse në Shqipëri nuk ka asnjë rast dhe kjo fal punës së palodhshme të rastësisë. Keq de bu. Një sekondë tash. Po ne duhet të shqetësohemi pak më doktor tash. Ore, lufta do zemër, jeni vetë ju apo jo? Ju e keni lëshuar veten fare, s'bëjnë kështu. Ore, jeni bita Skënderbeut ju apo jo? Kotun. Tre maska unë. Po pra po, se të një kujtova unë. Po sinqerisht, e kanë dhënë vetën shumë. Femrat njëherë, po femrat? Të, po t'ju kontrolosh çanta tani, s'kanë rimel penel, vetëm disinfektus. Jo ma jo. Biles ajo goca atje më duke se në çantë për disinfektim ka bidoni me raki. Kush më? Ja çik raki, disinfekton dhe nën, çik, kush ka raki? Ore, sinqerisht, i ka ka paniku keq. Takova gocën e tezës që parë, i dhash dorën pa dashje, ajo leqi me zima dha dorën, por në sytë e saj lexova 800 tëshara. Të tuat i thash. Si më të duhet? Me sy, gjithmonë. Po që bërë ajo? Një të nëzjerë kofën me ujë nga çanta, një të nëzjerë sapuni, një të lash duart. Në o duart? Yeah. Jo ka të drejtë fakt, sepse kështu është, duhet lash duart shpesh, edhe mos japë dorën, mos japë dorën, dhe më thënë. E hëngri gocë e tezës. Ore, unë ka malin tuaj, se në zhuri gjualesh, mos përshtyni, mos përshtyni. Vajta bleva një kile mol, i dhash le këtë shicit, edhe më ktheu reston. Çka gjeti? E morë ti? 2100 lek resto. Letë më zë, thash. Vetë shna gjithë. E mor... Kore e mora e grima. Nese, po në spital, a ka ardhë në një rast që ka qenë dyshuar? Sale, erdi një gocë dje. Aha. Jo se ja mund, po ishte shumë e mirë. E kam seriosisht. E mirë, aha. O, që të them? Më tha mua, doktor, më duke se kam të gjitha shënjat e virusit. Qa ke, i thash? Kam parë ëndra me italian, tha. Po shumë, pas e qenë shënja shumë të mamë. Dha shumë tje direkt për karantin. Një ta futu në karantin, një ta karanterizuar, me të gjitha... Një ta karanterizuar me të gjitha karakteristikat që ka karantina, se thoni pastaj pse se fute në karantin. Jo, ne e futëm në karantin që ta karanterizoj me të gjitha karakteristikat që ka karantin. Po, doktor! Jo, kush e ndjen veten për karantin që do të karanterizohet? Doktor, çfarë po thua më? Çfarë po thua? Diun. Si diun thot? Po gjithë ne duam ta kthejmë parlamentin shqiptar në karantin. Pse? Sepse kemi dëgjuar që virusi del me virus. Ah, oh, kjo po gjeu. Jeni dakord? Parlamenti në karantin. Kundra s'ka miratohet. Parlamenti në karantin, opozitën ta karanterizojmë, ju populli dashur mos u bëni kokë fort, por dëgjojni këshillat, sa herë të testini, vendosni brylin, kujdes qetullën. Se Shqipëria do të rojë për të luftojmë ne. Dhe tani, dhe të hapet perdja, sepse do vinë ata, të cilët i kanë futur të merrin të gjitha tyre politikanëve, biznesmenëve të korruptuarve, zonja zotrinj, vjen për pare ush, Kori 300 Spakianëve! Sa do mundi, korupcioni krimin, se ne jemi 300 Spakianë! Në të cita me, nuk do përsi pare se kush janë 300 Spakianë! Nëse preshi su kënaq, e kapim me spinaq. Mos të vonojmë, të vonojmë, të vonojmë. 300 spak janë, në të citër me, nuk do përsi pare se kush janë. 300 spak janë, në të citër me, do kurgozim kriminal e mban. 300 spak janë, në të citër me, e gjyqtare dhe politikan. 300 spak janë, në të citër me, në kurpeshti bove dhe ima. Të arestojmë këtë aktej, ose arestojmë andej. Këtë e kemi mik, këtë se kemi mik. Ky është
është problematik, këtë e kemi frik. Spaktakël do bëjmë, spakë nga spak. Do dënojmë ata që Shqipërinë e bën sallat. Kjo është makina e së vërtetës, e së vërtetës. Breqi spakjan, në drejtësi tërmet, nuk do pyesin fare se kush janë. Breqi spakjan, në drejtësi tërmet, do kurbozim kriminale mban. Breqi spakjan, në drejtësi tërmet, regjistare dhe politikan. Breqi spakjan, në drejtësi tërmet, në kurbesh i bove dhe ima. Breqi spakjan. Shpirti, ka lezet shpirti. Që bërë për të bërti, mira? Nese, që cënë që këta njëse publiku po duartë rokiste spakjanët? Që spakjanët të vetim? Apo ato i kësha marrë unë me, që para fjallimi tim, vinë ata si bëhet që unë për fushatët. Ah, më janë aqë që më ke vën emër ti e publiku të njëtë të do tani. Me një, që më gëbë, jam për shatar të mita. Ha, më gjithë më jo! Shkone në A, dhe qeni të gjithë tukë, gjithë të mbytë me qilini me gjera. Në shi, na që ka dalë të utë, t'ju thotë dy lafe, me që është data 1 mars, që është një ditë para 2 marsit edhe 5 ditë para 7 marsit. Më në peshe, shi, vetëm burra t'jeshin, për që është një me grasë, mas një jave keni fest me, jo e ngërë dhejeri, jo e. Unë i falenderoj shumë që këni ardhë për t'ardhër këtu në të staltë, në këtë staltë ku qasë kemi berë. Kemi lindur viqa, kriqa, gjera, me tëra kemi bërë. Edhe morra kemi shtyë, për e dha. Falimderit shumë edhe u si senatori për jetë që mi krajinës e lopardisë e bizekjes. Dhe me thërë, ju kam thirë rësante këtu, sepse hadheu është më rezikëtët. Muar të veshtë, është më rezikëtët. Pra ndaj u falen, Shqiprap Tajari. Ore Tajari, po e ka vëndë, mos ju në gjithë sanies aty. Po i ka dha, se si e në thafta busë këtu. Ja, dha, nuk është për t'ju mbledhur bashkë juve. Zgudza njeri o t'ju mbledhur bashkë, se tërë fut një duart ke njeri tjetëri. Rive i që dorën ti! Po që punë, dha. Shife, shife qomja që benet. Po qome, i që dha, se ke vendore ke gjepi asaj tjetëre, se nuk është gjepi jota, jo, bua, dha. E, po që punë, dha. Filojmë të? Herë, do fillojnë për të filluar, për jo? Fillojnë. Atyri, interuar populli krahinës se lë partisë më zikjesë. Ju falenderoj shumë edhe më benja halaltë, që ju hoqja në halët e juaja për halatet e politikanëve sotë, po atë dhe o është më rëzikët. Shtete ka filluar të zjetë me grushta me njëri tjetë. Dhe me thënë, jam o këtu, jeti aty. Shtete godet shteti me grushta, dhe me thënë, nuk i gjo me grusht, po i gjoen me popullë, e kom të? Njerë i shtetë, i gjuan shteti tjetër, në vend i gjuan me grusht, i gjuan me ne. Edhe në fund, kush fiton, drurin prap, ne do e hamë. Mërë në bërë, jemi të kërë. Falim djerë. Në shi nga që do e thot, dy lave që takini vatë në veshë, këtu që kur të vini, kur të dini atje të bërtisti, të bërni, të ashu, të dini për që bërtisti e vla. Tërë kombet e botës kanë nga një kushtetut të vla. Ne shqiptarët kemi tre. Kemi një kushtetut për shpi, një për të dalë edhe një për Allizverisha. Kjo kushtetut a kjo është për të dalë, kjo kemi për shpi, kjo për tamenthi, do me thënë, këte kemi për shpi e bajmë sirtarë, nuk e nëzjerim fare, vetëm kër në vinë misafirë, to, dërkom tartë, i nëzjerim atë kushtetutë për t'i kjerasur me atë, do me thënë, kjo është me tamenthi. E dytë a qëhet kushtepudhë, e tretë a qëhet kushtemutë. Në shi, këte kushtetutën për ta memëti që e kemi për të kjerasur dhe komtarët e kemi aty e mbajmë në shpit, kurse e dyta është kushtepudha. Kushtepudhë, do me thënë, jam o këtu, jeti aty, do me thënë. Këta politikenerit puthen me njëri tjetërin, kur janë në halejansë, edhe në fund prap rajnë populli, në gjithë e bytë aty. Kjo qëhet kushtepudhë. Këpëta ti, që do me thënë kushtepudhë. Ndërsa, e treta ishte kushtemutë, kushte mutë është e jona, kuptojt e populli. Se populli ka 30 vjetë që jeto kushte muti, dhe me dherë. Që dhe me dherë, jam u këtu, jeti aty, vicin e malin politikenerit, neve në le shurdhjesat dhe dha. E kuptojt, jam e se kuptojt.
Dhe me dhenë, ne bëmë lafe për lazin që vodhi lopën e qomes që ja kështë marë shemes. Mi posi ishte lopa qemes, ishte e kooperativës e vlache, më në dhjetën, e kupton tja, po që kupton. Ja shu është që punë. Pra da viri kështë një kokës, e të shkoni atjetë brisni për kushtet e mutit e vla. Që keni 30 vjetë, kena fusi duar dhe gjepa, e na vjedhi, në në rajin e sbem gëtë që ju e ngërtë mortja qa mut popli jeni. Që sbet një herë për para sbet. Po në shiet tutje, viri kështë një kokës, viri kështë një kokë e mu lejoni njeri, që të hame e 30 vjetë të tjera me kushtet e mutit, pa të bem kushtet të tëtës. Mërët vesh, hajkë zuar një marësin e u dhe mbar nesër. Përshëndetje miq, jam shumë e lumtur që jam këtu me ju sot. Unë jam Zdojna Zastava dhe sot do t'jemi me Kultura Live. Do t'jemi bashk për rreth 50 minuta, kundër diku tek 49 minuta do t'jenë reklama. Megjithatë, ju qëndroni me ne sepse do kemi shumë gjëra të bukura. Sot do flasim për kinematografia shqiptare. Dhe unë kam ftuar një super artist, një super regjisor, një super producent, ndër më të mirët që neve kemi dhe për këtë jam shumë e lumtur. Me mua sot do t'jetë Triumf Dekada! Zoti Triumf, jam shumë e lumtur që keni lënë kujtë për të ardhur tek emisioni im. Zoti Triumf, duhet ju bëj një pyetje që sigurisht publiku është shumë interesuar që të di. Sigurisht, ju pëlqen më shumë që t'ju thrasin Trim apo Umfi? Një minutë. Po talësh me mua ti apo tash çfarë? Triumfi, biri i shkurt. Ka një energji pozitive që mua më pëlqen. Më pëlqen, dëgjo. Që të hym në temë, dua të flasim pak për kinematografinë shqiptare. Hyr edhe fort për kinematografinë shqiptare. Është i lezetshëm, përcjell një energji që gjithë kohë. Oh, shumë qejf me ty, është i lezetshëm. Patjetër. Okej, do flasim pak për kinematografinë shqiptare. Ku ndodhet sot kinematografia shqiptare? Po ta them unë, se kam të vjetë më zëmë, banë. Po prapë quat, okej, në redu. Po kam të vjetë, për me video të da them në këmë. Okej, da kam, dakar. E kuptoni se ku nga skuar sot. A, se i lezitë. Sot! Moj, të pëshoshti, apo? Po t'i gjoj gjithë kohë, dhe shta. E gjithë se me duke shabë jo, që ato e qëndë pekinesë. Më përqej ka energi shumë të mirë, ta. Kinematografia sot është top-top. Sepse ka shumë aktorë, po ka shumë pak role. Ka shumë prodhimtari. Po të pushosht e apo? Ka shumë teknologi dhe ka pak prodhimtari. Ka shumë regjisorë, po ka pak cilëzi. Ka shumë skenaristë, po ka shumë pak figura letrare. Ka shumë te bile që të qatë të themë. Sa qërë! Qërësit të themë, po zotë ju ruajtë, më kuptonë? Vazhdo tani, që ke për të vazhdo. O, sa të kuptova, po e gjitha kjo në të shkuptim. Në kuptimin e më të gjithë. Më fani, duhet ju ndërpres, por kemi në lidhje të drejt për drejt nga një kafene e diku e Tiranës, një regjizor shumë të mirë, zotin Frederik Tërbaci, e kemi në linjë. Përshëndetje. Ju faleminderit. Shoja prezentuese për një këtë prezentim me përshni jim pore. O, jam shumë e lumëtur, zoti. Dhe kemi një prezentues në linjë mësore, Gjerë, vanë qatë qatë qatë. E, më pani plakë, një brëma është toksore, se isha duke, asa, përba, përbële që ati ka garë, unë fot, a i zotin më merë një mumër, se nuk rrjet mërë një këtë vend. A ju lutem se unë jam ufofobike, si ju duket kinematografia shqiptare sot, ju lutem. Po më ndigjuat? Si nga duke. Kinematografia sot është përfaqe zezë. U se qëtë? Kjo botërore është mrekulli, po kjo e jona përfaqe zezë. Më vëlqenë. Po, pëse të ndoni kështu? Jo, divajsh, filma që jena bone, ka
Jo, filma që marrë menë në gjithë Europë. Rritër një cikpiti. Ma dhe te në Australi marrë menë. Në Australi marrë menë dhe njerës e mi. Këto sot, ele filmat që bëhen sot, që pravohen sot. Këto filma në ato që i prodhojnë nuk i majnë me në smetë! E, po, një sekundë, po, plak! Një sekundë, po, plak! Një sekundë, po, plak! Një gabim, po, plak! Një sekundë! Ha, ti një! Një minu, po, plak! Mos arrojmë një fakt që e kemi për parasyve të gjithë ne, po, asirin nuk e përmënde! O, që unë jam shumë e mirë! Jam shumë e mirë, jam pozitive! Ami, përveç saj, po, plak! Përveç saj, po, plak! Ajo, dhjetë më të kësasim! Përveç saj, jeni artistë të mrekullueshëm të gjithë ushtatit veçarët, kemi respekt, ulemi në gjujnë, plak. Po vjen moment, hapet krau, plak. Se këta të rinjë që po vinë, ku të shkojnë, më plak? Po një sekund! Ku të punojnë, më plak? Punojnë për byrektore, më plak? E si apo të shkojnë punojnë laqe tulla, më plak? Se kanë marrua akademinë arde. E një sekund! Jo, pra, jo, jo! Jo, pra, jo, jo, ti! Nuk po një stjegjën e aqë buta laqe, Tina. Po, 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 e ti, e kupton tina që i këto filma që po bonë, sot... Ta së përnë asë radhën dhe me vrape! Janë filma që po ullin nivelin e artistë. Ashtu është, ashtu. Po pse, pse? E në artistët qërë bonë, të unë që nëmë dhe ne. Artistët arën bëreje. Artistit të në për rogë rrim ra. Po ti që po pitë? Nuk është kjo artistët që duhet jetë. Ti po e ke gjithë në të? Artistit duhet jetë si përni! Një përni! O, i madhe! I madhe, si pa farë, përëndi është. Në faktë, ku je në këto momenta të të bëjnë pjotë? Po presë pini këtë gotën e të shkoj pakojnë të rejtë. Perëndia me vërës! I ga për Frederiku, ne! Ej, lutëm, të gjëra në emisionin tuaj, jo të kini, a? Ej, jote, jote, jote. Artistin, një gjoni këtu të kini, ka? Anjer, ha, të të gjojmë këtu se tje... Artistin duhet me lau lek, që merë frymër. E në ti, sot jam të stala, me mblonë mu në ju të tjera 100.000 lek. Vedhe me mba mu. Unë që njësë ka jam pësajtë. E, po unë të shohë farë, më plak. Nuk shohë farë se dhja muna i që dalë televizor, plak. Dhe e tia i që do të paguash, pa një sparë mua, plak. Pa një sekon. E, e, po ne që të pamë dhe nuk duam të të paguash. E, borë, që gjithë jetër. Pa një sekon dhe pa nuk flitë të cumër për një minutë. Pa ata që s'ka në lekë, më. Pa shimë, të shasim realitet. Ata që s'ka. Ju boshin i lakë, gjithë jetër. Pa jo, më, pa jo, më, nuk flitë të cumër. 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 Shumë pozitiv. Shumë pozitiv, jam, shumë pozitiv. Për sot do të shihemi javës tjetër nga unë. Qa do bëjmë javës tjetër, moj? Do shihemi. A, do shihemi, në rregull. Lajë mirë. Kultura live për mbrëmjen e sotme, ndërkohë tani dua të ftoj pa humbur kohë mikun tim që vjen nga Shkodra, me Eduard Trokitje. E kuptuat se kush është? Gera Deci! Gjeri, heja, pse fshihesh? Jo, jam tuar se kam frikë po më kapin për morin karantinë aty prej koronavirusit, ja gjë, më mirë aty. Çfarë thua më? E, mos më thuaj, ke shën izolim, ke dal paleja? Unë në izolim? Ha. Në Shkodrës në izolet dhe të komunismi, dhe në izolet kuru në virusi, po këtë për me rak, me thënë drejtën. A masë, mos në nëngjisë është në ingjë, je ismur? Po me rak, mësit kam pru maskë, urlë në. Që maskët? Maskë. Më falë, po kjo nuk është maskë që të mbron nga gripi, është po, maska s'kemi muvi. Po s'ka më maska në farmaci, më i gjemë. Në Shkodër të në farmaci të shesin maska veneciane, më i gjemë. Nuk është bo keqë, pa s'ka problem se ti nuk dzenë. E mytë me bukuriti. Ashtu, a? E mytë. E mytë. E mytë kurona virusin. Po, na të regoj fje, që në olli? Po, ishë atë unë në shpitu po e film fantastiko shkencor shqiptar. Oh, shë film atë? Po, në Top Channel. Në Top Channel, po, kë film, shqiptar? Qo skena është frikshme, më i dzem, qo skena është, nuk e di. Po, si titullot kë filmi, më? Ja, Chop Chalcher, u qënë të. Si mërë Chop Chalcher? Chop Chalcher, po, diqko t'il. Për Pop Culture e kë fjallën? Mose. Film fantastiko shkencor. Është emision mërë, Gerë, është emision mërë. Qa të skenë që realizime shmërë, bu. Nuk e di si duket horoskopi këti, horror besoj. Mister, angst, dram. Alla, u trashëm, shpiza është po i daljash. Aha. Tuk qërë djeli, nu, djeli fort t'i gjem. Që të shtiva unë, kur fakt këthin kokën të në kaliptarët e në alun mejtën të më po. Po më falë tia, nuk e mbaje, do të shtimën mos bje në sy, a? Herë në dy që marrëlli me të shtimë majta, unë blokova hundët, puf, veshët. Herë në tre që marrëlli me të shtimë, po marrëlli prapë, një të mjullë ala veshët e lë hundët, puf, live on break, me dhe.
Po prisja të më thoshe dollën sytë, po. Kënë të ndollë Allah sytë venit, po të shi... Shke këto... Me i vend do shfryja jo gjemë, s'ke gja bonë. Allah e niva që më rolli në atyrë shumë. E kuptova, Gjeri, po, po shmiqarë. Sa ponë të skinat kolimtarët, kur unë virus i dhëmë. A, mos ja përkot. U zbrost të në Shkodra. Eksode? Eksode në skishtë dhe fare, kam robi veç unë. Veç unë, kur vinë 4 mjek me moska, mos të shonë në kopën. T'izoluan. A, kur në thore, da, ja, ja, nuk t'izolim, da, a, banë me na shtu i fije, tha, ambulancën se s'nes, tha. Po, mërë, tu shtu i ambulancën, u shtu i ambulancën, ata më shtu i mu, po, fit, fut mrejnë mu në ambulancë, në izolim shpital Shkodrës. Se kodrën, po si të morën këshu, kishe e ti simptoma gripit, a matën temperaturën? Ja, s'kishin termometrë, se kishe e thy shoferi me ba nusk për gjyshen e vetë, me morë shu. Me marë zhivënë? Po. Për gjyshen? Për gjyshen e vetë. Se unë s'kishe simptoma fare, as kol, as hund, as efe, as linje e shtrash. Edhe të morën prap, po fare, a kishe fare? Po, kisha fara. E pra, se në Shkodër, po patë fara, ke koronavirus, koronavirus, dërmi... Më falë, po ku t'izoluan jërë? Më futën me lëmë të mollet, zemë, të këpudhë, vetë mund. Vetëm ti isha? Po, me qese, qese, qese. Mm. Alla vinte njona infermjera, qdo 10 minuta, pff, pff, me alkohol ke komët. Disinfektant, të? Po, pff, pff, ke veni. Po, ti në qënë ke bërë qelibari, gjithë? Po, ke durët, alla këngojë. Më falë, po të flokët? A, ke flokët me klorë dhe gëlqere, se dyshoj se këtu është vatra. Si marë aty është vatra? Po, këtu është vatra. Ka mundë si t'i kësh ik. Ikë se do të bëjnë e i kalzim për përhapje virus, ikë me ato flokët? Po, bëjnë e me kalzim, që në janë bo dy, i bëjnë tre kalzime, edhe marojnë punë me ofertë. Si, i ke dy kalzime? Pse? I kom dy kalzime për nga cmim seksual. Ti më? Mu, më kumbin, mu, mërë gjithë ti kalzim seksual? Që ke bërë, more? Punë qenë aty në spital, në thonë ata, mos flisni me gujë si përhapit virusi. Pa? Lidzoni tabelat, alla veproni. Pa? Tu shërti në spitalun, desha me kalu i një koridor, ishe infermjere të fshia të derë në gjamit. Shof tabelën unë, shtyje. Ella? Alla shtyve, më gjemë. Atë vjenë marrët, mërë thaj, s'ke të të kozim për nga cmim seksual. Marova gjirën unë, tu këthy, prap kjo të fshi. Derën, këshin dru tabelën e këshin bo tërhiqe. Këtë di. Ella? Ella tërhoqë. Ma shumë mirë ta kam bërë. Këtë skoti, mërë, këtë skoti, i thash ati polizi, a banë medalë, dinë mërë banë që durë. Paske në zirë jetë nëse, no, të skoti, paske lëmë pa alarat derë. Në sholës më delë më për para. Nuk e di, nuk e di do më thënë. Po nuk ja vlen zem, nuk ja vlen me... Unë si nuk ja vlen? Si rrini ju këtu, nuk e di, po shëtë mollin zot, nuk e di... Kale... Si më ku është më mirë? Po lezët në karantimë, në izolim. është më mirë aty? Kom robi, qëtësi, postërti, alkohol, mjës, drek, dark, top me, top, top me... Fara, po e po, si ja vlen dhe ikë. Hajde njërë, hajde, hajde, ku do ikë është njërë? është më mirë aty në karantinë? Atje kam përshtyen që do të çoj unë me duart e mia, dhe kësaj radhe ta them me plot gojën që shumë mirë të shkosh atje. Bo, do ikë se s'jam i vetëm. Shqyr, do me thënë, jo, shqyr që je vetëm. Jo, s'jam i vetëm. A, si i vetëm, thë? Po, alla një tjetër. Kush është kjo tjetër? Virusi elitës 5, e ka angër alla i virusi. Jeni bashkë aty. Jena bosh me që me bo. Mirë, mirë, do të qoj unë aty që të sigurohem tjesh atje për një muaj njerë, deri sa të pastrohesh i gjithi. Gjithsesi, unë tani jam shumë kurioze të di se si është diela mbrëma tek çifti më pluralist në Shqipëri. Kush është ky çift më i dëm? A nuk e di ti se kush janë ata? Jo, më kush janë ata? Po janë çifti Plasi, more, Gjeri. Çifti Plasi, ku më i dëm? Çifti Plasi. Plasi, çifti, rudi, çop. Hërë, maj hërë se hape ke, atë mësë bojkotash. Kama, erdhe ti? Erdhe, që mësë artë qa. Po, si se mbajtë njëherë njëtë fjallën. Amor me këtë humorin të atë, mëse lot nga shalën a qitet gjithë, amor. Amon, amon, si humori Berishës 97-ën. Jo, po i Edirambës 2020-ën. Po dhe gruja që është gruqë nuk janë dzerë lotë burrit, nuk më në quhet gru. Hajtë ba hajtë nga bëjnë e gjopër të hongrë aty, hajtë. Po të kam bomës që ty që të kam ikonë
të Partisë Socialiste që më jesi plum. Po ta kam shtru një darg gala si që meriton. Shqyr, shqyr. Ta kam bërë një haviar. Që milion gishtat. Ashtu, ha? Po nuk më baron me kaq. Hamoj. Se ti meriton më shumë. Qfar? Se të kam si plum. Hamoj, ham. Ta kam bërë një specialitet. Perca di merda. Ti lesh gishtat. Po shqyr, mëse në mi u grosha, më bashkë me grosha, shqyr, zotit. Qa është mi? Frutat deti është? Frut është, po bythe. Dashke dhe frutat deti, ti shko gjithë ditën aty rrën të gratë në forum të grusë në parti. Qështë më të vëllë? Më të vëllë partinë, po si u bërë e këshume, po si e bërë, po si fletë si berisha, morë zotë, o traktor! Ej, ej! O traktor, ti mërë, ti e traktor, ti se në shkesh ka trufa. Po që bëmë, zvje zorë me, zvje, gjithë kjo grumë. Mu të vizorë. Ty të vizorë. Vje zorë ty, po pëse mu? Pëse mu të vizorë? Pëse ti nuk si jelë bukë, shpikuj ti vizorë? Bukë? Kam e bukë shpia, ku është buka? Ku e ke bukën? Ku e kam bukën e diti? Ku e që ditash? E ka hongër më më lubia, e ka gri. Shqelpsin më shqip. Po si u bone këshume, po si u bone këshume, qa gruje jemë, po kur t'njofta ishe e brisht, më, e brisht. Kush, më, ishe prisht? Jo e prisht, me, më, jo! O, Ramush! Kujti thu, Ramush? Ty më i them, e brisht, e brisht! A, është mirë a keq, po du me ditë shpejt. O, më, më ljubi, është mirë, o! Në regull jemi. Mis për dëja. O, zot me këpo flasë. Pa jeni ju, mëre, ju pësëja, që akoma e keni atë parullën vlezrit kinez mishës Kosovarë. E qa shtrio, pas këni qenë qifarë, po ju mos kishtë kryeministrin tonë, që uflistë atje në Beograd, ju kishtë vdekt gjithë, mëj, gjithë. Po se e në driti Shqipnina, e knaqë që këto e shkiti për skrap, i ka metë Kosova, ta shmi a regullu kufit, mi hi me ongërë dhe Kosova. Pa hajtë me, në partia të shqenë atje. Në partia? Shko atje që borri gjithë ditën. Ate pacën që lëpive gjishtat mëronti, e në partis ishte. Ajo pacëja me qërpikën e lopës na, më të madhe se qërpikën tim. Po pacë koke ishte mi. Që më thafshin më dur që janë dhora qenit shkret, erë qeni mas 3 minutave, tha pësis dvjezor edhe i mbyllis yti shkreti. Mbyllis yti qeni, e ka njofë qeni nonën, për zotin. Jo më, a je kërkoj babën, për nuk arriti. Pa jek më që basi u bërë e kështu, o zot me kohë martova, unë o zot që mraft, o zot me mom lubin nonën e kuqedrës, o zot i mam. Po që nga shkoj dasma i vite gjysme se kishte 224 gjaja nga Kosova më. Në e rritë gjithë leket më. Më shqetsire në dyrë më, po fleti. Fleti për partijin socialisti. Jo, në të ishim ne fiskinezës, më zvjetë tërpë, për të na familja e madhe ka lezet, e vënot e psing të në mes, radhitën gjithë gra për një, 3-4 tash, pam, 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 fund, e kujtë është kjo ora, e jemja, mere, kjo unaza, e jemja, mere. Fiksi në ushtri, e kujtë është kjo, e kujtë është ajo. Tre antarë të familjës, mrena treve, dy janë spiuna. Kush ka qenë spiun, moj shelbësirë? Ti, me babë me qështë. Asë një herës kemi qenë që... Pa ju pa mos kishtë kryeministin tonë, ju kishtë vdek, moj. Kush më kishtë vdek? Vdek, është kryeministin Balkanit. Kush më kishtë vdek? Po Shqipnia ka pas lezet sa ka qenë Sali Berisha. U ty tatë. Po u futë që në të kufi. Po i vikera dëvem. Dilë ke polici para, mirë dita motër Kosovare, mirë dita vla Kosovare, si eri nga shpia ropt. Ropt ku ti kesh? Kush më ku ti kesh ropt? Qake? Kush më ropt i kujt më? One po të them që ata kam pas kulturë, kam pas njerëzillëk. O, kulturë, shko ti u ta o të ujtë, që atu qa drush gjithë ditë mëj. Kush më të qa drush? Ato mërë aty të ke... Në i birë kam bi. Ske pas nevoj, asë për pasaport, unë njerë dola me kartel banke, ordro kartelën. Po ku ka burnone me ta morë pasaportën ty, më është zoti modë. Po ju, aq një i bi, po aq kontrabandës bohë në kotë Sali Berishës, sa që burë dhe gruja, ishi me i pasaport mi. Në tregoti mu, me i pasaport kini hytë gjithë. Ja, më si tani. Edhe 24 kurd me vete, hytë qërpsira. Po tash? Të poshtër. Gjdo 3 muaj ka i pasaport, për mja marrë lek shqiptarve. Pa ik, pa ik, pa ik, pa ik, ma më stashajnë e se jemi më të kulluarit. Edhe shive, ja ku po të them, Edi Rama ka për të bërë Shqipërin e bukur. Edi Rama ka për të bërë Shqipërin. Bajme, ka për të bërë Shqipërin e bukur. O, zët, që kam gjeti mu, po që kam, po ku hyna në gjuna, po ku shkelja onë që ma qove këta. Ku shkelja, mi ku qeter, ke unë shkelja. Po, pra ndaj, nuk mi qëtë era mutit për i konve mu. O, ty. Ku qeter e poshtër, mba e mën po ta theme dhe njerë. Edi Rama ka për ta bërë shtetë, dë hymë në Evropë, ka për ta bërë shtetin më të bukur në botë. O, atë sekundë.
Që ti futësh në Evropë, Evropa ik me vrap. Ka për ta bërë shtetin më të mirë, më të mrekullueshëm. Ka për ta bërë mut, ka për ta bërë mut. Edi Rama ka për ta bërë që të ketë vendin punë dhe kudo. Mut. Edi Rama ka për ta bërë qytetari më të bukur të botës shqiptare. Mut. O, Edi Rama ka për ta bërë i mut gjithin. E tha. Bot, bot, e tha. E tha. E pranoj. Ma fute. E pranoj. Ma ke fut. Ma ke fut. Ma ke fut. Zero. Rrugoje. E, mos më bëj ashtu se jam burri unë këtu, ej. Kush është burri? Unë jam burri. Të lutem shumë mos më bëj mua fare. Asnjë gjë mos më bëj këtu. A kupton çfarë? Ti po them. Ha me çaka, çaka që shikon ashtu. Ha moj. Ha moj. O ti. Ha. O çaj ke bë vetes. Prit po sik, prit po sik. Ma e men çfarë të bëj? Kam kokë këtu jam. Ma e men. Kush e ka kris kjo më dreshin? Ha. Ku më ka çelpsir më bën ti mua? Ha tash i gati. Ha se çelpsir në dyr. Ja një sekond. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde. Të të vitë tur! Qëtë të sirë! Mërë bërë... Të lijepë se rratëm! Burë mutë! Për borin me dorë! Të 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 zonë! Qëtë të sirë! Fatkesisht, na duhet ju themi se për personazhin që do ftojmë tani nuk kemi fare lajme të mira. Ashtu është, unë nuk e di si do t'ja them Xhem, megjithatë. Si do t'ja thuash? Ta ftojmë një herë në skenë vjen Melamin Berati. Qa po bëshoj i syri dhe e kam fjallën për ty, Gjemi. Melamin. Ja, një sekundë, laj, do presë shqit. Moj, Gjemi, po shëndrin me dreqe. Falem dhe. Shëndrin me shëndrin. Edhe, e di qëfar, më vjeni natë që, pse ajo ime, meja ime, nuk i vesh ato roba që i kam blerë, dhe i kam blerë mi 100.000 euro roba, e kupto veti. O, Melamin. Po një sekundë, re, nuku. Një sekundë, se po pjo tjetëra, duro qikëra. O, Melamin, dëgjoj, bën mirë ta dëgjosh. Qa ti dëgjoj, më kë nuk shifet, jo ta dëgjoj, më të. O, shpirte, po që po thosh e ti që më pyete, kë jam të lendisur këtë javë, se ndrova vilën nga që si binte si me mësime, të dho me gjumi djeli, dhe thosh, qatë bej, e ndrova. O, Melamin! Ale, durare, në, kështë më kjetë trurinë, durare, si po flasë me tjetërë, nëre. O, Melamin, se është halë, more, dëgjoja. Halë? Hall për hall. Këti hall dhe unë e marrë veshë i fundit? Unë hall? Jo, unë hall, jo, ti hall, ti dhe hall me shtetin, ma dje. Kushtë unë, arë? E. Qalli kam me shtetin, unë e folërë, qalli kam. Po të të flasë me ti, s'po më në të flasë, unë kjo, të jeti, s'po më të flasë, qa? Kushtë unë, arë, kjore, ha me ti, ma mos nga të rëma. Unë, ma? Po kjore, që kam, arë, folërë. Melamin, ka ardhur letër nga ofëllëja. Që ofëllëja? Ofëllëja, më. OFL, operacioni i forcave të ligjit. Ata me syze? Ata me syze. Me... Ata me zezëm. Muara? Ty e ty. Mos i ka rënë gabimërisht. Jo, më që ka bimë. Qa thot emrin tim aty? Ja, që thot, ja. O, po, Melamin, po emrin tënë, thot. Edhe këte ma bere, moj. Operacioni i forca e ligjit OFL ka njësur kërkes me shkrim për vedeklarimin e burimeve të pasurisë së shtetasit Melamin Berati, lindur, rritur dhe banuas në Berat, akuzuar për vepër penale të trafikimit të qeneve njërzore, dënuar në bari nga 3 herë në 5 herë, duhet të justifikoj pasurin brënda 28 orëve. Qa veri tha there? Do justifikoj pasurin brënda 28 orëve. 28 orëve? Po. O, pa njarëve, që e u për 28 orëve i bëra legët që t'ja thejmë tyre për 28 orëve? I orës, shoku, i orës e se duroj këtë punën, marë telefon direkt, ani, një sekund. Alo, e me mama, ty të mora prapun? Ikme, ikme, ikme. Alo, qimi? Ku jere, ma qok? Mirë, mirë, dë gjom qik, qa betë kur të vjen letër nga ofëlleja? Si? Qimi? Si s'me njere, ma qok? Qimi? Qimi... E mbylli... Qen ka halërë? Po qëfar pas ke bërë, ma Melamin? Qa pas kam bërë? Po qëfar pas ke bërë, pra? Po qa pas kam bërë? Qa kam bërë? Kam dimuar njerëzit në nevoj. I kam quar pa u lodhur, pa përtuar, i kam kaluar ma tanë. Edhe të vi një ditë, të një mosh njerëzit e të kërkojnë, të kërkojnë anton 5 lek që ke bërë në logari. Pse, zotërinjë? Bashki bëm lekët në që i kërkojnë i këshoju tak fak? Pse? Kësa i bjetë këshinat njëri unë tenë? Atë njëri që e filloj nga zero.
Që edhe një gjaket që më la babaj, ja dhash njerit për dasëm i kushurinit ti me s'ma ktheu që mos e hek, inshallah. Qem. Ja kyja mun, zotri. Doni me, thojani dhe atyre që kyja mun. Një njëri ati edhe. Po ku një, ku njof njëri ata, ata, ata të rasin burg, o me lapin. Burg? Burg. Qa thot aje? Opa njërti, ja. Se s'kam halin e burgut gjemi, se burgut kam qena atje që largë qoftë. Po, problemi është që ti them plakës. Që ti them? Ti them ato që s'kishim i bëm, dhe ato që bëm si kemi, se na i kërkom si i bëm, a që na bëm, a që na bëm. Po që do bësh tani, që në ndonë? Po nuk e di që të bëj, filloj dhe 28 orashi. Po shkoj të takoj njërë plakën, se mos mi vën shiritin dhe thonë ku e gjete. E ke vërë sa kanë që të gjitha prallat përfundojnë me atë fjalinë e famshme. Dhe jetuan të lumtur për gjithmonë. Po, ashtu është gjithmonë. Ë, po pra, po e ke vrarë ndonjëherë mendjen ti se çfarë ndodh me personazhet mbas kësaj fjalie, ë? Jo, nuk e kam vrarë asnjëherë mendjen sepse tani do të shohim se çfarë ndodh mbas asaj fjalie. Le të ndjekim Borbarda në gjyq. Zoti princ, çfarë problemi keni? Pse e doni të ndajni nga Borbarda? Zoti gjykac, mallkuar qoftë dita kur unë e putha këtë. Që më ngelt mua molla në shfyt inshallah dhe mos u çofsha më. Çfarë të ka munguar ti prej me, e? Unë ti të laj, të shplaj, të kuros, fi gjumë dhe zacohem gjes, pra të laj, të shplaj, të kuros, fi gjumë dhe zacohem gjes, të laj, të shplaj, të kuros, edhe ti tjeli që kanë pusim, s'ke prek e me dorë. Wow. Ua! Dua të ngjelë sa zan! Ua! Po ti ngjelët e tava me patate, moj! Që është të zanë nuk ngjelë është ti? Më falë, zoti princ. A keni 7 fëmi bashkë ju me këtë? Po që thua, o zoti gjukac, janë 7 gjurgjat cilët i ka adoptuar kjo. Na kanë zënë derën, po të them. Fëmija im të duket këty? Ush! Jam këtu! Jam këtu! Por jam si të shmintar! Si është kjo puna e gjurgjave, zoti princ? Nuk kam parë një ditë të bardhë me sytë e mi. Na ka adoptuar 7 xhuxha dhe që kur kanë ardhur në shtëpinë tonë, vetëm punë po bëj zoti gjykac. Për shembull, njëri më thot: "A princ, ma kap çik të sipër frigoriferit." Tjetri më thot: "O princ, ma kap çik të sipër televizorit." Ma kap çik të, ma kap çik atë. Po mua, kush do ma kapi mua? O princa, nuk duroj dot më. O princa, më falë për shprejën, pa e këtë gjuar atë shprejën që i gjati është shërbëtorit shkurtrit? Zoti gjukac, unë kam kështjelën time, por unë kam përborgjë të mbaj Borbardën, nuk kam përborgjë të mbaj edhe 7 gjurgjat. Pastaj fundja, kali dy vënde ka. Tani unë nuk do të rejqe edhe gjurgjat në mbrapa, si ato kanacet e dasmës. Po ne që të bëjmë në të tjerët, apo të vdesim ne? Po pse e këshu, katër nga ne janë bashkuar protestës e naftutarve të balëshit. Pes të tjerët nga ana jonë me zi jetojnë me atë co pension minatori që nga ka dhe shteti. Pa nuk la del, më nuk la del, si t'ja bëjmë. E kemi pensionin më të vogël se vete, zotë gjukatës. Dhe atë co pensionin që kanë zotë gjukatës, ja merë kytë gjitha dhe i piqet gjitha. Po, qapimi, qapi. Ma atë co pensionin që kanë këta, asë një shotë se gjysë nuk mund pish dotë. Zotë gjukatës, jo vetëm që pi, po sa e rpi vjen edhe talet me nerë. Për shëmbull? Si, për shëmbull. Sa e rpi, për shëmbull, vjen edhe na thot, sot do t'ju them një barsalek të shkurëtër. Ose, për shëmbull, vjen edhe thot, e, nuk e keni gjata mua betet me mua. Po një ditë, për shëmbull, sa e rpi usim ne, po themi për datër, na thot gjithmon 7 shkurëtë. Kun, mi fare, zotë gjukatës, që dhe shprem dhe amarët nga depresioni, na erdhe një ditë i pire dhe na tha, sot do luajmë vigani shkurta bici! E madhe kjo! Mjaft qeshëm. Më dëgjoni mua këtu me vëmendje. Po. Bjeri një shkurt se s'kemi ko. Po mirë pra, të rim shkurt edhe të flasim drejt, na ka bulluar aq shumë, sa në ka na zhbullonuar fare. Shumë e ullët kjo nga ana juaj, zoti princ. Po, nuk jemi mbledhur këtu për ty, djalosh. Jemi mbledhur për çiftin që do të ndahet. Zoti princ, është e vërtet që ju konsumoni alkohol? Po, ç'a mos pish alkohol me këta në shtëpi, zoti gjykac?
më është krijuar një stres i paparë në këtë familje. Unë nuk toleroj më njëri të haj mbi kurrizin tim. O, dhe? Se, ju paguani për çdo gjë? Ore, hanë këtu, po them, hypin mbi kurrizë dhe hanë këtu. Unë kujtoja se kisha zbokë, lashnar me produkte me shampo. Por nuk ishte zbokë, ishin thrimet që bënin këta. Zotë gjykatës, ju lutem na jepni një zgjidhje. Në qoftë se ky do të ikin, do të ik, ama atë na lekë shtjellën. Se ku do rriu pastaj mes katër rrugëve? Kush po merr mua zotë gjykatës? Një grua e ve me 7 çuta nga mbrapa. Ju dëgjova të gjithëve. Gjithë se cili ka hallin e vet, unë e kuptoj. Keni ardhur këtu për të zgjidhur hallet. Po, kush do të zgjidhë hallet? Unë? Kam hallet e mia unë. Kam hallet e mia unë. Të filloj nga hallet. Të filloj nga hallet e mia. E po ja unë sot për nesër jam këtu. Do më heqin. E di shumë mirë ç'do më bëjnë. E di shumë mirë ku do më çajnë. Zoti gjyqtar, po mund ta zgjidhim me KÇK? Kapçat kapësh, e di veti. Nuk ju marr dot lek sepse kam ata nga mbrapa, nuk u zgjidh dot çështjen shumë me lek. Pastaj po ju zgjidha çështjen, do thon ata kë i marr lek. E kuptoni tani në çfarë pozitem keni vënë apo jo? O zoti gjykatës, ju lutem na jep një zgjidhje jo ligjore, për shembull, diçka nga mençuria juaj. Po, zoti gjykatës, ju me mençurinë tuaj keni shpëtuar lloj kriminalësh. S'po shpëtoheni dot dy njerëz të gjysmë? E po mirë atë. Me mençurinë time do ta zgjidh. Lexova një meme. Në qoftë se e do vërtet dikë, lëre të lirë, dhe në qoftë se e të do vërtet, do kthehet vet. Kështu që zoti princi i lirë. Rofsh. Ua. Ua. Ja. O. Iku. O të gjykatës. Rrisim pak qaste dërisa princi ti vërë gjishtin kokës. Ua. Po, po. E ja ku erdi princi u rikthye, ju thash pra që ai ju do. Çfarë thua mo, harrova çadrën. Shnet. Nuk më mbetet gjë tjetër për bardhë dashur vetë se të aprovoj kërkesën për divorc. Prallat kanë një fund të lumtur, ama personazhi që do të vi tani, ai po, ai është gjatë gjithë kohës i lumtur, nuk mërzitet asnjëherë dhe dhuron gjithmonë pozitivitet, sepse ai është Liku, Hidrauliku. Liku, Liku, Hidrauliku me kominoshe, rip plastiku. Ku e gjemi? Njështë si moderatore? Me këto këmë si ka ushë akullore. Pas ka shkuar mënyrë për akullore? Akullore për akullore çokoladë. Që fut kotë. Nëse, Liku, si ke qënë njerë? Qëtë reja shkemi nga ty? Vetë mosh e thyrë, as një të re. Po jo, mo, Liku, se s'po të pyes për ato gratë e veja që të presin ty në përshpi. Po e kam fjallën për punën të ndë. Ke patur punë kështu si hidraulik? Oh, edhe me matrapik. Oh? Oh, ka pasur punë shumë. Shishi, sa po, ke palatet ndurës. Se filloj riparimi i tyre? Jo, filloj çmontimi i tyre. Jo, ore. Po ja, ta të shpigoj. Po e cja ndurës, kur më shikon një njëri zotri burë, po të them, pa? Me kapele të zezë, me partë sy, si ministrë në gjante. Më tha mua mekanik, u mërzita. Këtë është mua më thua mekanik, zanat, shumë më i vogël se sa i draulik, mekaniku t'i bën duart me vaj. Po ma futi shumë shpejt. Se, qëfar tha? Po kush blokoni banjën ju, me qëfar ju bën duart juve i draulikët? Dhe si ju përgjigje ti? Si ju përgjigje mo? Më falit tash zotri, çfarë halli keni? E po mirë. Çfarë halli kishte zotria? Ai kishte një hall sepse pallati i tij kishte dalë jashtë funksionit. Dhe më tha, "Të lutem shumë, më ndihmo që ti zbres pak lavatriçet, frigoriferin." Gjithë këto lekë shtëpiake, gjithë këto lekë shtëpiake si më ka bërë gruaja dhuratë për Shën Valentin set. Jo, ore. Po kjo qen ka grua. Ja, çfarë dhuratash për Shën Valentin? E u, filluam të kor të ndihmoj thash unë. Filluam i pam shkallë deri në katet kur tha, "Mos, kam harruar çelçat." S'kishte çelçat? Po po, si do t'ja bëjmë? Ç't bëjmë thash unë? E gjeta tha, a shujem dhe? E shujem, i thash, dera jote është. Morëm një lem, i thash, ti bëhe me lem, kurse unë do t'i bje me kokë, dera si t'apim. Dhe këshu e bam, a i e ngriti me lem, unë hop me kokë. E hape? Jo. Si jo? Dola ke dera për balë dhe për aja të shpulla. Aha, Liku, e. Përte? Qfarë kam kokën unë, antiplum, kontratank, nese, më në fund e hapëm. E hape, dhe. A i që kur yri, filloj të në përdhoma. I thash më falë, pa du ikim ke banjo që te që bolirin, lavatriqen. Më falë ta po,
Un kam shumë emocione për shpinë time dhe s'po gjente panjë. Ka patur emocione, normal. Fillova, unë jetë shmëntova të gjitha, ja oqa, yra këtë një dhëmë, kur shoh atje, një fotografi, një dhëndër dhe një nusë të ri. I thash, falë, po kush është ky? Është vllai im që jeton me mua, tha. Vllai? Po, e pa shumë, ky më shumë i ngjante nusës se sa vllajit. Nëse, i zbritëm, ato kur tha, jemi që jemi, abim dhe shpinë e mamit, tha përballë. A mos e fut kod. Edhe prindri tani? Po e kishte aty. Po mos donte që të shkonit edhe tek çuni xhajës një kat më lart? Prit. Filluam ne hapëm prapë me lev derën e mamit dhe të babit, prapë në përdhomë aty, un tak te banjo, mora bolirin, lavatriçën, gjithaj zbrita, hyra në dhomë kur shikoj prapë një çift ri. I tha po këtu kush është? Është mami me babi ta kur kanë qenë të ri. Shishi. Po sa vjet që keti prindrit? 70 e kusur tha. 70 e kusur dhe ka batanie pink. Batanie pink? E ka sjet babaj me paj, tha, e kam fiksim, dhe poçante ke fotografia o nën, si mu plake, si mu plake, këtu të shova. Nese, unë i bërë atë gjitha, sa po zbrisim, tha, jemi që jemi, a i kem dhe këtë qoni gjajës poshtë? Ui, po sigur ta dhja, se sa po dhja. Po dhja shumë e zhruar, pra ndaj themun, e u, po kështë ke syti. Nese, filluam, aty të shova. Mora policin telefoni, thash, këshu këshu situata. Erdi policia, a i kishtë ikur, më kapën mua. Po paska qenë ajdut, Maliku. Po qfar ajdut, ordiner, mati. Po vjen shumë kesh për ty se ke zbritur gjitha ato gjëra poshtë. Për të vjen kesh që zbrit ato poshtë? Po. Po, po t'i zi tjetërën. Se? Policia, je që jenë gjithi prapu i morem të mund. Ka të të mund? Ka të të gjitha, dhe mirë të. Kur donin gazet, policia aksioni sukses shëmë për t'kapur ajdutin. Emrim, fare. Fare. Mështë të arrestojmë, thar. Ta që kam fare në, po s'kam faj këtu. Ka faj likuj? Sveta s'njëri. Ska faj likuj. Si janë i trau lik, prandaj. Nise, liku, e di qëfar, unë mendoj që ti duhet shkosh të ankosh të kënjë gazetare. Kush është kjo? Ma di, po, do të vi këtu tani një gazetare mjaftë e zonja, e cila i trajton gjërësisht të gjitha këto problemet edhe të drejtat e njerëzve të drejtë si puna jote. Ajo është Bjeta Sulo, tek ftes në pes. O, e të për Filluar me tëftuarën e parë, e cila ka marrë një detyrë të re. Do drejtoj një nga ato qëndra socialet të cilët njerëzit i zjedhin në një moshë të caktuar për të qënë më pranë me njëri tjetërin dhe për të galuar kohën e tyre më të mirë së bashku. Ato qëndra që në të përdiqmen tonë ne i themi azil. Në krye të këti azili, që quhet jetoj e jetën, është kjo drejtoreshe e re dhe unë kam deri që daljen e saj të parë publike ta bëj sot në ftesë në pesë, ndaj si që ajo e meriton për mes Duart Rokitje, shëftoj, Luzia! Mirë se vjen, Luzë. Që jam i gose? Qa ka? Ti dukesh ndryshe në televizor. Se? Këshu nga afër që e ke po. Si jam, Luzë? Yll, peri. Ah, mirë, falinderit. A i ke morë këto pluna i herë? I kemi bërë, erë dhe direkt me detyrën e drejtoreshës nga kontrolosh, tani digjo. Edhe mua gazetarët më thanë që drejtoresha që do të vi, është simpatike, bukur, ti këshu lajë më fakë që nge... Si? Zonjë grua, qëtëso, rato, mirë se erdi njërë, unë jam me lumë të qërë dhe në pesë në pesë. Faleminderit shumë që thua ti, unë, kërë kam qënur adolescente, jam shpalë tre hermisë. Vërtet? Po, dy hermisë hyrja, edhe i hermisë palati. Misë palati, pëse Luzë ka që bukur pas ke qënti? Përveç kësaj, vetëm unë isha femër në palatë. E ndërsa të tjerët kuptojt ishi në bura dhe quna që më shifshin mua dhe më votonin. E qartë, Luzë, me ftes në pes ke të pëlqen besoj, dhe do lidhët dhe me nëj kujtim të ndin me numrin 5. Po, ti rofsh i her që ftove në emisionin 8, treni niset në orën 5. Shi, kam ftu dhe në emision, Luzë, ftes në 5. Si të shi beso asaj që është kujtë atyo për mu? Nese, e si qëtë edhe vetë më përpara, ti qeke si puna orakulli, ti qeke gjitha, është e përtet, që numri 5 mua më tjelë shumë fatë, mëj peri e bukur. Për 5 vjetë me radhë, bach, bish, hamshor, krokodili, i cili është edhe burim, më ka kërkuar dorën. Mas 5 vjetësh, shkova jadash. Dorën, me datën 5 kërri kom po dasmën. 5 mui më mrapa, kom rafë bachin për herë të parë. O? Rogën ma kanë faktu 500.000 lek, e cila më hidhet me datë 5. Kur qëllon e premte, ma hedhin me datë 8, dhe marim në orën 5 mas dite.
Mirë. Luza, unë të uroj shumë suksese në këto detyrë të re që ti ke marrë për sipër. Shumë faleminderit dhe që thua ti moj vajzë, pleqëria është si fëmia. Pleqët sa më shumë të bëhen në moshë të mëdhe, aq më tepër i ngjajnë fëmijëve. Edhe unë prandaj i maj afër, se janë gjunaf. Pleqët. Vërtet. Apo jo? Mm-hmm. Po jo, i marrë afër pleqët apo? Se... Mm-hmm. Po, dukesh ti që më afër, në fakt. Edhe me këtë rast të doja të përshëndesja Sadikun, pronarin e azilit. Po pse duhet me përshëndet? Përshëndetje. Po, është pronari për ata shi, tashi, ai merr lekët, po gjithsesi mund ta uri në 2000 lekë fund fare kur të morim rrogë. Mirë, ti lëm qokat. Më trego të lutem në azil sa burra gra jeni aty. Që duhet i menaxhosh ti drejtosh ti tani? Po. Atëherë, kena qenë, do më thënë, bashkë me mu 7 veta, 2 edhe 4 gjasht, 2 gra edhe 4 burra. Po pse keni qenë sa jeni tani? Po ato gratë fikën. Nuk përbaluan do të sharmin dhe bukurin time një. E disiplinën e ati institucioni dy. Mm-hmm. Edhe u larguan, e të bënë që të duan. Unë tani kam gëllë me ato 4 burat, i koma të si shpirt, lali. Mm-hmm. Oh, Vërtet, mirë, me këta 4 bura, unë jam kurioze të di si është një ditë tani brënda azilit. Ma trego pak bukur nga mëgjesi, deri në darë, që farë bënë juve. Certamente si. Zimi bëhet në mjesë në orën 7. Mm-hmm. Unë shkoj në përdhoma dhe ju këndoj ninullën e tyre të zgjimit. Vërtet? Po. Ja këndon ti. Oh, Ana. Oh, no, no, Ana. Bacin tim ti mos e merë, e di që mune është po sofer. Tu tashi, shkel modern baci, bolu për lajtëm, mos tani ty për anën, që për kimin, asë për i hangën. Më falni se më kaplua në ritmet e ratit me këngën O Ana. Ritmet e ratit e... Më falni mos e kam ditur unë gabim ju të ratit e dini apo të Nora i Strefit? Të ratit, bravo Lali ratit, thot, e në ty që e ke në brejmë, të mëmë, të rinë njësë të Norën 5, si ta shqipë e so. Nora i Strefit apo mu? Nuk një fare Nora i Strefit, një vetëm Robert Berishën. Ciao, Robertinho! Luze, se po, të kthejemi pak në bise, po në të regoje... Me qëra rasti në të kthejemi prapo. Zgjohu, kolopuq, ora 7, zgjohu se do lahesh quqa, me të taluzen, fap, ngrije të ramiju. Ata e kom pik dobetun, se mle për dit i mi lekshin të dora. Por za ato tjerë ti morë zgubë dhe unë, unë ku pysu në shu, jom tip skërpion si këshun. Gangstere! Po, vazhdon. Luze, mua më duken pak të... Këto, jo po e ngre zgupti, jo po mos duaj që i bëgë edhe reshtore me metoda... Sigurisht i morë zgupti dhe i vej në koridor rjesht aty, bën gjimnastikën e mëngjesit. Me metodat e diktaturës, edhe sot e kësaj dite? Ashtu e meritë okuj popull! Po si boni diktaturë, të grej kokën për pjetë! Qa thua? Po, mirë, Luze, u zgjua ti këndove një nullën, po për të mbërë në hanin gjesë, Kapten? Në të të gjysëm, në të të gjysëm, zakonisht është mëngjesi, ba që si edhe furnizimet perimet e freskëta, gjdo ditë në azil aty. Baci? Po, baci. Baci është dhe furnizus? Sigurisht, një kosisht edhe burim. Pleshtë kanë për të ngërën për mëngjes, 2 kokravez dhe i gotë qumësht. Unë haj 4 kokravez, me qëllim që t'ju hapo reksin atyre. Pas i konsumoj mëngjesin, dalim një gjiro në oborë. Mu fap, më fut krau në ramiu. Kusa ato tjerët më ndjekin si dele mrapa, sepse unë të regoj histori seksi. Që thua histori seksi? Po, po, pleqë desi për i qikë mua betë seksi. Paro kjo mua betë ashi, ham drekën, flin pak gjumë bas dite, është leximi i gazetës. Mirë. Po, edhe pastaj në darkëm, lidhemi në mënyrë të organizuar, edhe shikojmë filma shqiptar me pull të kuqe. Filma shqiptar me pull të kuqe. Po, yes, yes. Mirë, Luze, se e kuptuam edhe se si e ka loken i juve gjatë gjithë ditës aty, nga mëngjesi deri në darkë, por në fakt jemi në minutat e fundit dhe unë vendoja... Për 3 minuta erdhëm këtu, kom lënë nejnë të palatë, jenë shpi. E, nuk e kuptove, ka ikur minutazhi, nuk e ke ndjerë. Si. Do vish pak të afër me e të lutam. Ajde. Apo si jom gjithë këtë derë seksi, si mos vja për te ju. Po, pa tjetër. Unë do doja që një thirje, një mesaj, një apel, mund t'ja drejtosh da një gjithë qytetarve që po të ndjekin, se si drejtore është në të tyrë në re. Po, moj! Hej, Lali! Duhe një pleq se i di, do bojë një vetë pleq! Bravo, shumë!
Shumë mirë e ke thënë, faleminderit. Si e thash, kom ne ti mujtë e më cukët fjallën. E ke thënë shumë mirë, dole shkëllqyër në këto dalit të ndetë parë. Po tani, ta bëjmë dhe prezantimin atyre që do të vinë. T'ju lëmë në një shoqëri shumë të këndshme, me çiftin e lumtur. Që nga këtu mi jeta, mirdita. Erdhëm t'i hedhim një sy kësaj mobilerisë tuaj edhe, pse jo edhe të zotit. Po, zonjë mirdita, mirë se erdhët, rrini si në shpinë tuaj, që të soni, shikoni. Faleminderit. E gjitha për ju, qa po bëni, zonjë? Si qa po bëj? Zotri, po t'kishit që një në shtëpin time, nuk do t'ishit në këmë, do t'ishit shtrirë tani. Ishe unë, pa, duke pi një lëngë frutash që vetëm kjo perëndesha ime di ta bëse. E di si ishtë trydhë frutat kjo? E di që i bënë, ma? Pelte, ma, pelte. Më falë, po ju, jeni arkitekti? E, jam gjysëm shkallë më lartën, jam burri. Ngushëllime, zonjë. Trashgoni, më jo ngushëllime, trashgoni. U tu, as ka faj, 2 metra femër këtu. Dëgjo, ne u futëm këtu se... Mua më pëlqeu shumë kë kravatë këtu. Kë, e? Ndërsa mua më pëlqeuet ju, zotëri. Dëgjo, ne duam një kravatë madhë, më të madhë se kë, shumë të madhë. Duam një dollap të lartë, po të lartë fare, zotëri, sepse unë kam ndërmend të hidhem nga dollapi me palosje në kravatë. Shkon, kravatin më të mirë që kemi neve, zonjë, është kë, kravatë qift. Kravatë qift? Po. Për çfarë numri qift e keni fjalën, zotëri? Për dy, nuk e kuptova. Pse mërë zëtri krevat qift për dy veta? Po pse dy? Po sa? Po katëra, teta, vjeta, 12. E ka për mua se unë hapem shumë kur shme natën, pra ndaj. Siko, po tjetë për ty si ty mba 5 veta ky. Po mi, 5 veta mjaftushëm është. Mjaftushëm? Po. Si mjaftushëm, ma? Për që mjaftushëm, ose lënam, se do të matarosh? Më shkatrove nervat, më shkatrove! Po si kur të vinë delegacionin nga jashtë, ku do t'i qosh? Dë në marë shtyrën, hotel do t'i qosh ti! Me fëllë, e pra në fajnë, merde! Ti ke fajnë, 5 veta, këtha, të pak të 7! E, 7! 5 shtrirë, jeta dhe 2 në këmë që presin radhën. Dëgjo, krevat prove keni ju? Po, sigurisht, nëse doni ju, kemi dhe krevat prove. Biles po doni ju edhe garanci, 2 vjeçare, 4 vjeçare, 6 vjeçare. Mirë, më ndihni të shkruaj edhe ta provoj se nuk jap ndër punkot neve. Në rregull. Bëja ti provën tamam. Sa kështu bën, është i mirë, megjithëse ky. Ua, që ka i mirë me vërtet. Ja. Jeta. Bën zhurm, jeta, bën zhurm. Men çaf çu nga bukuria, po që ka liru me tishat. E di, o jeta, e di, po i shtrëngon. Oj, doni syç kremit i dolën. Sustat, jeta sustat, i nivaj sustave! A të po bën shpirt, po i shtrëngon! E po ha, shtrëngoj cik! Pra, bërsa, një, nuk më bëllqene, nuk më bëllqene. Ha, ha, jeta, ha, ha! Perfekt, jeta. Është materiali që bën qik zhurmë, zotër, jeshtë vetë materiali. Digjo, zemërt kam, shpirt kam, provojni dhe jerë, taksirat. O, të lutem, nuk mbaj më, lutem. Qas mba mëma, po niso, po ta bëju në lafi në dyshtu e shpirt. Po normal që jo, maj. Kurë jetë, kurë. Po kurë, maj, se unë jam burri, e di unë që flasi, themu një herë, shko atje, bëj provën, ja, piku, direkte, zgudzone jo. Ja, filloj prap, jetë, arka jo, kërë. Zotri, ja u shtrëngova gruaj. Rofsh, ha? Më falë, menteshat ja u shtrëngova. Po ti pas kë shtrëngu menteshat, po që ke të shmontu fare vetë. E po, këshu shkjo pun, ca i zë makina, ndërsa ca i zë krevati. Po, shtrëngo, se do vishtë ma shtrëngo shkrevatin edhe në shpi. Dëgjo, hajde se kam një pyetje për ty. Po, më thuaj. Dëgjo. Po, më thuaj. Do lavë të madhë me kapak të mdhenjë që i zën 5 veta brënda, keti? 5 veta? A, ti! Të kapa! 5 veta? 5 veta brënda? Prap do të më bëjë surprizë, mua, kjo e dhjën. Prap do të më bëjë surprizë. A di që është një kjo, ma, a di që më ka bërë mua kjo për vitri. Mësuaj, mësuaj. Vion shpi, për vitri, hap do labin, 3 baba gjysha në do lab, 2 për shkrevatit. Qa dhua? Edhe, se kjo, është një kjo, nuk flet, i zbulova vetë, se kjo nuk thot gjë kjo. Qa dhua, 5 veta, ha? 5 baba gjysha, 8 mosketirë, 3 qufo, 2 buba kacurrel.
Nga që i ka shumë qef to surprizat me tem nga pralla, prandaj. Po unë e kapa, unë ishte një djalë aty, ishte si Pinoku, po nuk të le syri profesionisti, të thash, ti amator, ka rëshkitur hunda poshtë, vjen keq. Shiko zotri, po ju le këtu, unë po iki që të rregulloj krevatin, dakor? Në rregull, ik, bëj e kak. Jeta. Ha? Jeta, kë më pëlqe ka shumë. Më pëlqen ky? Më pëlqen ky jeta edhe do ta marr. O jeta po sikur është pak shpejt për beb se ne akoma s'kemi. Po ça bebi e ke fjalën në shpirt. Po nuk e kam për beb mo jetë, kam për ty. Ti do të flesh aty. Unë do flej aty? Po ti do të flesh aty. Unë do flej në krevat? Po ti do të flesh këtu. Si do flesh me mua? Po të kam grua do flej me ty? Jo mo në asnjë mënyrë. Në asnjë mënyrë jeta. Po ti je i parezistueshëm o shpirt. Jam. Po ti je flak. Jam. Po ti je hamshor. Jam. O jeta, po fjetëm ne dy bashk nuk do të flem do njëherë. Ja. Edhe po nuk fjetë ti do t'jesh i lodhur. Edhe po u lodhe ti jeta, si do të shkosh në punë. Po do t'ikin investitorët e po t'ikën ty do m'ikin edhe mua. Jo jeta, jo nuk do flem. Do flem darazi. Edhe kështu jeta do të nashtohet epshi o shpirt. A imaginon sa epsh do të kemi për njëri tjetrin? Jeta, dëgjo. Burri foli, e mora verdiktin, do flem bashkë edhe pik. Mora vesh apo jo? Qetësou jeta, qetësou. Qetësou shpirt. Zemra ime. Qetësou jetë, qetësou, se mos më bjen depresion shpirt. Hajde, antistres, ushtrimin vrap shpirt. Shpejto jetë, antistres të jeta jote. Vrap jeta, vrap. Vrap shpirt, vrap. Po vrap o jetë. Opa! Burimi vogël, shpar kërkon nga mua, një krevat të vogël, për brinjët të tua. Sepse tani do të vijë një personazh i ri me profesion dentist. Për më tepër vjen Pandi Kukudhi. O dita një mitu bëftë bre, gëzoni bre, asë me bëtë qefi bre, vetëm qeshti, zbardhi mo dhëmbët mo, se ka për përëndia mo. Tjo a thotë Pandi Kukulli, dy gjëra ka dhëmë përëndia në këtë jetë për njeri unë, që vinë vetëm ka një erë. Nenën edhe dhëmbët, të tjera të skame, po të iku dhëmbi bira zere, ike në gordë, a mo qeshti mo, zbardhi mo dhëmbët mo, qkini mo, pëse nuk qeshti mo. E marrë vesh Pandi pëse nuk qeshti mo, se kini dhëmët e verdhe. Po thotë mo Pandi, me 20.000 lek ati zbardhë Pandi, bre. Ore, qeshti po theme, qeshti bre një qikës, jeni populli qare komplet. Faleminderit Zotit kësaj portokallis që i bën njerëzit për të qeshur, bre. Se shojnë vete në televizor, edhe i bende, e shikojnë edhe thonë, ua, si kemi dhëmët e bardha dhe vapte Pandi, po theme. Më ka rritur biznesi Portokallia, bre, qatë ju theme, ka gjemet e bugur, bre, që vrisni me omendjen, mo, prishni mo parane, mo, shpenzojni, mo, se të vjen korona të mere dhe të për cjell pandje e mandje, s'ke me pasaj ma të botë, tërë, që nga me leoneri me i shkurtër, deri në me leoneri me i gjatë, 2 metra thellë, me duar bosh do vejnë, ua, thotë të pandi, mo, bo, ore, di pandi, nuk gje, ja, mos mu beni si raqë kë kërbishtja. E diri që se raqë këtë përgërbishtja, mo. Po kishte para, mo, po që para, mo. S'kishte, mo, ku t'i fshinte, mo, jastëk me para, mo, me dy shek, po theme, jasil të Ibiris, Ibiris e që bende i punë në këshu, e raqë ka i fshite. Po ku t'i fshite, se këshallë dhe spakut, mos jam mirte spaku, e fut edhe në frigorifer, bre, fuste para, në. Te akulli, merte e shokja apte, të nëzirë të mishë, nëzirë të tufën me leka. Iri në Terezimo, edhe prishte raqë ka thua. Po qentezin, mo, nuk e prishte, mo, po që kurnac, mo, po që cigun, mo, po të dhe. Edhe në sobë i vuri njerë paratë. I vuri në sobë, mo, brenda, e shokja me sklerozë, një të ndezur sobë në mes të gushtit. I ku paraja, mo, u doqë, si vajguri u doqë. I ku dhe raqë kërbishtja, e ka se i ku thua, tëra jo para që kishte qyri në punë, mo, i që ma zgje, mo. Vdijqë se i vajti biran edhe mbi krimbur. I beri reakcion, i ku mbaroj, mo, këq, mo.
kaq mo, se kaq mo, se dhëmbi dhëmbo, re, dhëmbi dhëmbo, dhëmbo këtu, prandaj po thot, prandaj thot pandi kukudhi, mo se mbani parana mo, hidhni kupa, e puthni qupa, thot ka jami, hidhni kupa, e hani hudra, ju keqe e pandi, se me këtë koronën e fundit, larkë qoft o zot shqyqyr që jetojmë në pislëk edhe nuk na vjen asnjë lloj virusi. Bëpshinajër, bre, bëpshinajër, po që t'ju thot dhe pandi të shi, edhe ashtu si zombi kërthiza nuk bëhet, bre. E këshin plasur baba në azil, kishin 10 vjetë, e kur i vdish babaj, e morën masollën babaj në mua, dhe veri qik dhëmbët, tha. Si t'ja ve dhëmbët, mo, bas vdekjes, mo, jeni të terezimo, a më verja, tha, se vine njerëzit e shikojnë baban pa dhëmbët. Po lëra, mo, dhe shi, ja ka marë zoti, dhe shi dhëmbët, me, qa streson baban të vdekur, mo, nuk e se mpirja, bre, i thashe, jo, re, tha, do t'ja ve, shi, filluan të zihën vëlla me vëlla, po, tur, po, tur, po, njeri thoshte verja zirkon, këtë jeti thoshte porcelani, a më thoshte, po mira dhe bari, tha, që edhe babane do t'a bëni kështu. Shiko se kemi me rakë, tha, do t'a qojmë të mamaja, tha, edhe ka që s'kemi qenë në dasëm të babaj, tha, t'a bëjnë në dasëmë, t'a shpijen baban me dhembë, bremon angelet atjeda. E kuptoni, pra dhe po dhembë, qeshni mo, zbardi mo dhembët, zbardi mo dhembët, mo se ju ka pandi zemër, ju ka hajtje, betë mira. A i po fluturon nga gëzimi se përveç se ka hapu një biznes të ri, skuadra ti e zemrës ka fituar. Vjen me një super do të kitje, Ramadan Kafsha! Pun më sale, opa, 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 sa u qmena! Kryem më Ramadan... Me një! Ta mërë është vesh! Kujdes, kujdes me të shenja! Pse? Kisha ka që vjetë që pritë që 5 vjetë, në, 5 vjetë, 5! Mirë, mirë, bolë, bolë, i lëngë të. Biznesi, biznes, qërë e do pishë? Qërë e do pishë, ti gjithë, qërë do mojnë, ha? Sa është data sot ma? Një! Ta shkryj me kalendar të arrethoj t'u dhe të bëj kërkes t'a bëjmë ditë komptare, fest komptare. Pse e fillon për të radhije? Jo, jo, po më qasë Ramadani mu, bu, bu. Sa po kurva ki, sa të kthej për mysë, sa të kthej për mysë. Mos kthej asë i gjo për mysë, po kthej o vetë mrapë që ne ka ka ardhë. Mureve shmire në katë, ma vejke dira topit, më shtile me 5 gishta aty mirë. Me 5? Me 5, me 5, asho veke dira topit, e të tragosh aty kush në biza troktu. Shioni Ramadan Kafsha! Parimit! Një si nodhi, pa na 3 ditë shkojmë shpia aty, i them Silvijes, homi Silvije, që na ke bo me angër? Ko ma arru Ramadanin të mu, si e pa ta arru, e në mvij për jatë mu, bashkë. Homi! Kur të bish pare, ka për të mush, kjo më tha mu. Ta, qunat i vrejta e kështu kështë zonë kërvatët gjithë, kolkuqet, asë nuk bëzojti njëri, s'ma varja asë njoni. Mirë kalamojt, po në gruja që daj kërvatin, një të qusi legen, një të ka guzhina, një dalë për ka dhoma. Tu e cëmë koridor, një të vrej aty, i gjodë verdhë që shkëllqete, i mi lek, thash, një të ullë, një të morë, një të pamestit, do kështë do kështë ra. Ose lvijes o qonit mëllë, hyke dhoma, një të qitë, të birë. Qonit mëllë që i thote qonit dytë, e pesi u shtrisi lopë qore për i mi lekë. Qeto këputë mishë për i mi lekë. Se lvijes i ra barku më tokë, ishte bëbë klanë me këto, nese mo, një të ushtrim kërvatë. Ne fillova atu pa ondrën ti me 30 vjeqare me tek se ri kur për i mërë këto prona. Tu menu, tu menu, kur tak i buria mo dhe pip, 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 ladi me makinë funerali që në kina këmshi, ishte fillu të uzi me shoferin e supermarketit, që më ke zonë parkingun, njës më ke zonë parkingun, një të bonomi, dolem gjithë qere, kore, shërë, mo, më në funë e mjullën paqësisht. Ladi 3 qame ke vetla, shoferi 4 kapse në kaptin, 2-3 ditë rajon, në ka 2 milion lek gjopë se cilit. Fillon të uzim, mi kësë të ikon, vjej profesor matematikë i thot, 2 milion të ka, 2 milion një ki, një ulatë. Mas në 6 orë shë i thonë, paske pas drejtë, kujtum se kishe me të futme. Tune i që të vra menjen ku me fitune i mi lekshë.
Por tak, më lëndi ideja gjeniale. Gjeniale! I pa ta thonë vetës te, më bo me shem këta vlinë. Që du, më më dzej parking të malë tu, futat makina mrejna ditës, një kua parja. To ta boj, thësh, një që ku ke pulumat, një t'ju kërkulli, një gjoj, thësh, gjoni babën. Këta aborin e shfridzoni ju. Po ju, bo me hapu në parking, nuk keni për tongër veç grunë. Misër, ka për t'ju në shumë, nuja! Pulumat të mblodhen me asamblet t'ja zakonshme. Votun të gjithë me 100% vota pro, veç një apsenim. Femra sonit që ja ku morën për viz. Ne venosëm me shem, një të shem murin, një shkryt parking Tirana, mrena orës, i zete ca makina që në zëvëndsoshin njën atjetën. Of, ku pas këm qenë, thojshë, era parë që bone i 100.000 lek vetë solda, kishë arru shien e pare si i kështë formën. Servia të dilë të mpengjere, ku ishe ti? Onë që ja këthesha, o, Satom! Të kom bo petla, ato petla haj me qunat bëqire dush, sa kom hangër me telefoni, pa të thonë, mura bërdzoll, lala në restorant, vend mëlqis, nuk kom mëlqi, kom bërdzoll, aty një vite me plas, pa në i lek neve, asi lek, unë jom pronari, fillova nomi parja parë, kur më vinë dy qunat, tak, me ebë në i lek të, direkte me i pa të thonë, pa një një tjetërin, nuk ju besu që Ramadoni, baba vetë do t'jep të lek, pa pikën, fare me fare me t'paren, tak një të qitë për gjibin, një t'jollë tapën e birës, tak! Qonë e modë bë palestër, valaj nuk e hajdot, me thonë drejten, një të përvesh mëngët, e vërejt e jë, o pa futa dorëm gjepë, një t'jollë një 12.000 lek solta, një të muri shka bejzbolë, e përja botë kështë. Një tullë që zotë një, një timor, fali thasë u sol lakit, që kom quna, hikni në shti, prishni, boni, qare doni. Një ky ka qenë biznesi që pa të hapë, Tirana fitoj, pare po fitoj, qare du mon, kam ndryshu komplet reputacioni mlagje për mu mërë, Ramadoni, njëshi, ua, po pak, përkaj, pas në vuj, të përkaj, ka në zëtë. Ka në zëtë, po jo se këta që do vinë të shirtë, pak të nënë me quna që kërë mirë, po që një floshi, kur kanë paspi qunat të më rabë, huj, kanë longë të gjojnë në shti, vinë këto floshi me babë në vetë, shioni floshi në baba! Qa, qa, do t'ka të trafë më dur të mija, maja menë, qa po të sem, armatimin ne kam gati, unë jam një shti e legend. Po kësh me këpozijesh, ma. Mijej, po të sem, do t'ka të trafë më dur të mija, maja menë, qa po të sem, armatimin ne kam gati, unë jam një shti e legend. Po s'ma the me këpozijesh, do t'fos një t'u lapa mren. Mas një më, është tekst i këndës time të re. A të bësh pjesë e bandës time më plak? Oh. Bandën time kam familje, dytë. Kur unë fli, ajo i hapë sytë. I sigur të unë jam ku do që shkoj. Mos u kry me mu se unë kafshoj. Kafshotje? E. I ke lejtë dhomën tjerë, i ke lejtë dhomën. Ka ngelli domate këtu. E sa vita jeni në bandë ju? Po të më lidhen atë gjithë? Ha. Unë. E si quat banda? Fëfë, forever floshi, forever flosh, I wanna be forever flosh. Ja keni vu gabim, babë. Se? Duhet i kisha vonë këpë. Këpë? Komplet palë. Dhe e di pse? Banda më e mirë është familja floshi. A i që thot jam shok, nesër të raske koshi. Uj, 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 kujtës mrapa! Qëka? Pëlqeo, refreni kongës tjetër. Kër është rive në tokë, të imagino që dojë bëjë këtyne. Këtë jesë mrapa se do të vi pa me një si fantazëm! Pëlqeu, Kastrozizo. Shoku fantazmës. I shajt e i që prekë. Që the? E ka me fantazmëm, e ka me fantazmën. O floshti, o floshti, o floshti, po si do bësh rap për babti, nuk di që a o rapa. Si më se di kam. Nuk e di. E di në gjithë, është kitaristi, Bled Rapa. Por ti, Tupak, Papak. Jo repa, po qepa. A, qepa, në ka shku me në për krepa. Kjoshi, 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 kjoshi. Bëj e rep mër babë, po bëj e rep për dashurin, bëj e rep mër babë,
po bëj rep për shoqërinë, bëj rep për bab, po bëj rep për jetëgjatësinë, për mamin, për babin. A ke menduar ndonjëherë në mënyrë të përditshme çfarë stresi ka lënë ditë për ditë në mënyrë të sikletshme? Ha? Thirrje mendjes biri, i avion pa pilot, përgjësia është e jotja, morë vesh, o idiot. Kjo është teksti Sabianit. Pastaj, edhe unë kam hallet e mia, kam streset e mia. Edhe unë kam hallet e mia, kam presion nga gjithë shoqënia. Pa presion nuk morim vesh. Ose mua shko për lesh. Duhet rrush standardin, babe. Standardin e të çllikut. Ku ti do të tash ti më? A më njefti mua? Jo. Unë jam mret. Më thrasin gjithë gjimnazit King Floshi. Nuk e dija që më mretin me buk. Atë pra të bësh sklav. Na fal. Por më ju kujto vëmërto? Po i mirë lekshin që të dhashun që shkoj e dhe e bukë. Pse s'pa këtë edhe 300 lekshin e kusturit më këpuk? Po jam duke më ledhë lekë, mëse të bëj videoklipin ti me regjizor të huj. Oh, e kush o regjizori? Unë më. Me drejtor fotografie të huj. E kush o drejtor i fotografisë? Unë më. Me balerina. Ti di bësh dhe balerina? Ja, ja. A? Balerina do i bëj vetë. E ti kështë që plana bashkë. Mi po të 100.000 lekshin, ti këtë bëj videoklipin ti mund edhe nuk më kemo lek borgj. A e bëjmë do të shumë bapëtja 50, ashi 50 mujnë tjetër? Ska gjo, mi e, po bëj si kur s'po më rëzitem. Hajt. No, 50 sot, 50 mujnë tjetër. Pavarësisht situatës politike në Shqipëri, partitë vazhdojnë të rekrutojnë antarë të rinj. Këtë gjë po bëjnë ata që do vinë tani në sken. Do të vijë kryetari dhe Nevruzi. Këtë ka morë të më pasha zotin, ky është i vetëm budal që e di që o budal. Pasha zotin. Ka bon. Mirë. Që bonë une, një dy kelemojnë e i qenë. Ti që bone? Jo, këto si kom bone, për një dy pula i theka sot. Qef shmurë? Mere ki, pa. Kuj horë ti pulit dhe? Po ja mura tafës. Tafës? Ke pulirije? Mo quni! Po ti i ka nërë pulit dhe gëmorë. Për qëtë nërë me ato kër i hongra une? Po, budalli, kishte mjell njona me tjetër në afer për ne. E, budalli, drejt njëktu, nështë i lemë, punë e pulit. Ti ke horë, s'po hake pulit ti, njëktu. Duhet me bo strategjinë, është ti me mjell këshilin. O si gatuhet kjo? Që duhet me hudhët? Ka dhe në tjerë në gjithë me qenë. Nere në momen, më shtete këtë tavolina. Po. Pa, jepi e patëllë gjënë të kuqë për këtë pjekë me të mirë, mo. Jepi e më dorë. Po s'ka morë, po për të da gjenë. Por e budalë, po vetër, ka morë. Po vetë dhe me momen, ha? Po, ka morë, po të themë, duhet me bërë strategjinë, vla. Duhet me thirë të rinë partizë për në hikin, a gupto tina. Pa. Unë pa vuj trenere, atje! Ore, budal, të pa hejzari, pa shazatin, kom për të më të ndru. Gjo që pa tena. Pa. Na shtena. Pa. Kjo strategjia është shumë e lezeshme. Mere shkuja të na. Pa. Strategji. He, strategji. Jam shumë i zgjut pa shazatin, ha? E disë e zgjut jam, a që i zgjut jam, sa kur isha më shkallë, më sovë, më fillim, me shkujt para se me ledzu. E mas ne rishë ledzoj që të shë, që dreqin kam shkujt të mërë vla. Pa shazatin. Ha. Dreqin kam shkujt këtu mërë vla. E dhe vëtje, gjë mërë. Gamur, e thema si brave. Ua, budal, që e të shkrujtër? Ua, budal, që e të shkrujtër? Ua, gamur, po të them ty, gamur. Ua, gamur, e futu gamur, po shëftin. Ua, ty ta fut që gamur, më më dërë të shpish, ua, budal. Ua, ty ta fut që gamur, ku t'ja thena këto në mërta? Ua, gamur, më shkruj, more. Ua, lene, lene. A, un! Lene fare, lene fare. Pa. Ma jepi qik telefonin së kam pun me të. Ure, ha. Ure, na. Ja. Sa kohë ke pa i hudh lek ti telefoni? Qërë du të me hudh leke? Puno vete, më komplet telefoni, shtrejte! Pa i zate! Më komplet telefoni, ti hudh kam bene lek ma, ha? Pa e ti që tha gruje huje pa jo? Qërë e tha, ma? Kjo idioti që ka këtë numër që ka hudh lek kur telefonit? Budali, dreqit! Na të shi, ke leka ti me vete? Komre. Po hudhi për telefonit, se më qmene, bur, ma? E... Nuk e merë këtë, mos t'i do me monedhare. Me monedhe i do, me monedhe, pa shive si t'a bosti që t'a mu i lekën t'a mom. Po. Rikë që i këshu, rikë shu. A, ma e telefonin për para? Ma e të... Petër e drejqë, mama. Pa gjithë mon me baterit, puno bëthë atë e burë, rëzë në qmene.
Çfarë bëu gamor më mo? Çfarë bëu kështu për bla? Gjon, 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 do ta bëjmë kështu na. Ke për të shkuar. Pse merren mend me kurm gjuke ka poshtë? Po se e ke trunin ke bëtha pra ne. Jari. Ah, gamor. Pra ne jam i veçantun. Ah! Magazonin e gruaja. O ku ke gru ti më? Ajo të ka gru ti. Bodall, gjë këtu na. Do të shkosh katonarëve derë më derë. Ke për të folur për partinë, ke për të shujtë, ke për të fiksa pa na higjën ka partia. A gjë këtu na? Po, çfarë Tina? Ku do shkosh Tina? Ku do shkoj? Shkoj herë këtu ke stallat tani më tonë. Ke stallat? Ah, ku po shkoj bodall? Te ku stallat? Ha? Ke zot stallave ne? Ha. Ja, po ato me shkuun atje ato ma hyn dajak mom, vdesin fare ato. Çe vlla, çe ke botë aty ne? E vuna flakë stallave. O çe, mirë, shko këtu. Ku pranun atë me ul votën? E morbe, shko këtu që ka bash në djathit. Aty, ha se ka putor atje ka shumë. Ba ato na kanë notën. Çe vlla. Ato na vin shkilmin. Çe? Po i shkova unë në burg çikër sonova me armë. Çef shmuar. Si kishe dhon djathin ti me lekë për ne? Ai ma kishe dhon djath me lekë. Po se ma mendi. Po më pa ku të shkoni ka fis në burr, se jo fisi mund ato hikani më ton. Ja, ja. Ha vlla. Ne shko atje më taj, e di çan bojmë mua po ja. Çerat burgën. Mu më maj në ajër, po di më çat majt më po ja. Ha. E di më çalloj. Me çer. Si kjo joti shakot. Me i loj kështu se ja për ne i gjopo. Ore, budot, po si dhe t'ja bëjmë, bu në gjithë zinë, si t'ja bëjmë t'im ledhe më rëpë t'i foli mjerë. Moj mu më t'ive, vje për jerë. Mu ma jote? Pa. Vje për të hotelja, po për të zyra? Varet e lërë, ta pysim jerë. Vje, nuk varet, po shkatohet. O, budot! Or, bu! Or, po të cem në duen të ri, mu ma jote, 200 vjesër bur. Më thuj se qa dhe bëjmë në shtinë. Unë zemë përse mund të nezim i zjarë, mes të gjithë fshatit, a? E ne do vinë do thonë qakanoth. A ty t'i foli unë, a ty i foli ti. Vrëp të shtinë, vrëp të shtinë. A, bravo. O, se fsa i zjutë zjo më ka thonë grullë. Zoti mos se budolla, është asha që budolla, sa që kur nëmro dhe i në trej më erën mëndë. Pa shë zotim, është gamur fare më. E kom... O, e budoll! O, gamur! Do t'me i thirë në emër. E vunëm! E shumë mirë, hej, po mori dhe pa karburantje ty! Pa të fa... Karburantje! Por... Po karburantje i më gabur! Po të jepi! Larmishëm nuk ishte se si të mungon të edicioni informativ, prandaj pa humbur kohën do të kaloj linjen të redaksia lajmeve, aty ku na pret kolegu Pellazg Maço. Linja për ju, zoti Maço. Mirë mbrëma të nderuar teleshikues, në vazhdim të këti edicioni informativ do të ndiqni si më poshtë të rejat nga politika. Kryeministri Rama ka qenë për një vizitë dy ditore në Moskë, ku prej andej ai ka hedhur dy foto të mrekullueshme në Instagramin e tij. Mëtej, shefi ekzekutivit ka zhvilluar një vizitë 7 minutëshe në Mullet, në një nga shtëpitë rindërtuara prej qeverisë Rama. Në minutën e tretë të kësaj vizite 7 minutëshe, ai u premtoi familjarëve se ti nuk do të jesh kurrë vetëm, po mos rri dhe çou puno aty. Vazhdojmë me politikë. Pas shumë përpjekjesh për të rifutur në parlament të kryetari opozitës Lulzim Bashka, Basha më falni, deklaroi se një ditë shqiptare do të kenë një kryeministër të ri. Pyetjes e gazetarëve se sa i ri do të jetë kryeministri i ri, ai nuk ju përgjigj me fjalë, por me dy gishta, duke lënë të nënkuptohet se është vetëm 2 vjeç, a mirë ne thuaj. Vazhdojmë me ekonomi, për urirohet, më falni. U përurua bypassi i Fierë Vlorë, i cili jep mundësin udhëtarëve nga Tirana për në Dërmi me një sens vetëm vajtje. Më pas bypassi me një sens u mbyll për të rihapur mbas mbarimit të sensit të kundër të Dërmi. Kjo s'ka sens fare. Po nga ekonomia nisin punimet për një vepër të madhe e cila ka vlerën e 5 milion eurove. Tenderi u fitua nga një firmë e cila ofroi 6 milion euro. Gjatë kohës së punimeve deri në mbarim total i shpenzuar pritet të jetë 11 milion euro dhe për këtë vepër qeveria ka kërkuar nga Banka Botërore dhe 27 milion euro. Ministri i fuqi plot ngriti dy shqetësime të cilat i përplasin në një tryezë të rrumbullakët dhe më pas hapi diskutimin përse ne dhe jo ata. Po. Aktualitet, një i pandehur VIP në gjykatën e lartë deklaroi se ishte i pafajshëm e më pas pranoi se ishte i pafat. Për këtë arsye gjykata vendosi pafajsinë e tij sepse fati këtë herë nuk ishte me të.
Dhe dorëzohet në komisariat të një shumë kërkuar nga policia, pas marjes në pyetja jesh lënë i lirë dhe më pas është palur në kërkim policor. Nga rajoni, krize madhe në Italinë në fshinjes, shitet dhe maska e fundit. Qeveria italiane bën apel për ndihmë, thirrjes së saj është përgjigjur e para qeveria kineze duke premtuar ndihmë me maska në bollëk. Ngelemi në rajone më sakt në Kosovë, ku kryeministri i ri i saj Alban Kurti e ka Albin. Albin Kurti është qepur presidentit të tij Thaçi, ai ka deklaruar se do të mbledh parlamentin dhe do ta shkatrojë atë. Shkarkoj. Aha. Pra do të mbledh parlamentin dhe do ta shkarkoj atë. Nga kultura është ndarë nga jeta e ti, politikani dhe shkrimtari i njohur pas një seances gjyqësore me dyert të mbyllura. Vetë jeta e shoqe e ti ka deklaruar mbas seances se ku pas kam qënë moj amani. Vazhdoj më teje, sport u thyen kariket e stadiumit të ri nga gëzimi tifozve për skuadrën humse. Vazhdoj me lajme të tjera, keku me portokallë dhe me rrushtë të thatë. 500 gram miell, 10 kokra vezë, 200 gram rrushtë thatë, 400 gram sheqerë, pasi i kemi rraur bashkë, i hedhim 2 litra qumësht, i fusim në furrë dhe i lëm të piqen në 180 gradë. Si çka kam, si plasim. E vazhdojmë me lajmet të tjera, këto ishin të rejat e fundit nga politika dhe kryesore në vendin ton të Republikën e Shqipërisë, për mëtej nga unë Pellaz Gmaço, natën e mirë dhe e lë koleges time Gjemi. Faleminderit shumë. Soli këtu në Portokallin, ndërkohë tani vëmendja jonë do të zhvendoset tek një program i ri që do të fillojë në këto momente. Ky program do të ketë në thelb dashurinë dhe unë jam i sigurt që do të ketë mjaft sukses, do të ketë mjaft popularitet dhe ç'është më e rëndësishmja, do të jetë mjaft edukativ për sa i përket mesazheve që do përcjell tek rinia shqiptare. Fillon në këto momente emisioni Përthithen. Përthithen, përshëndesim pa humbur kohë producentin, ideatorin, analistin e marrëdhënieve në çift, Mulin. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Gjemi, po të themi gjo dhe ke për ta marrë mend. Patjetër. Që këtë emision do ta vjedhim, kjo s'ka diskutim. Po ty, mu. Dhe njëshin s'ka për t'i kopju kur njeri. Normal. Njëshin e kemi princin e kaltër të këti programi, Dimitri ose Dimo, si që njojnë të gjithë. Mi mbroma, Dimo. Mirë. Jam, dhe më thënë, jam i emo, më shikosht. Më bëtë shumë. Prape? Më bëtë shumë qefi që... Unë jam ka... Sa është nevoja? Sa është nevoja me e thonë që të ashtë, se do të amorin vesh kushtë? Do të amorin vesh shumë shumë shumë. Jam kandidati vetëm në këte emision. Po, e vërtet, Dimo është kandidati i vetëm i këti programi, ja të kjanë të gjitha bukuroshet, njëra me mirë se tjetra, të gjitha janë në garë për të fituar zemrën e Dimos. Tani mund të ndodhë gjithë gjë, mund të ndodhë që Dima mund të përqindë njërën nga ju, mund të dashurohet, mund të martohet. Po, pa tjetër. Mund të ndodhë edhe që Dima nuk përqindë asë njërën nga vajtët. Sharmi. Kjo në ambetet a zbulojmë. Po, të do gjë bëva ki. Kjo e? Pa i ka dashuru katalogën, mës dashuru e këta. Jem të reziti. Po, ti një më një. Vajza, qlironi, mës kini tur. Ta shi, ha, mës hap një komët, po qlironi, për të më të emocion, Unë jam Ona, jam 26 vjeqe. Nuk të rego. Faleminderit. Kam ardhur për të gjetur princin tim të kaltër, edhe besoj shumë tek dashuria, dhe nuk e kam problem që ta shpreh dashurin në publik, sepse kjo është... Krenari. Krenari. E kam su shumë, bravo.
Vajza tjetër? Ah, kujt po ja shpreh dashurinë, thoj po hajde më. Po, ta gjem. Unë jam Ula. Ja. Ti mundesh me më thirr Olita. Moshën nuk e kallëzoj se e kom fort bezdi. E deshta me të kallëzu ose me potencu dhe me theksu, që mu më pëlqen shumë sfidat mashkullore. Edhe kur jam kënë gjimnaz me shoqet e mia, e kena njek mrapa djalin e drejtorit me kop. E di, nuk e kupto. Me nëzon me bët dashur. Utëq. Ta kam falë. Ta kam falë. E, po dhe utë qeshu që përka kjo. Utë qeshu. Shumë e lezet. A vashti me këto qunat e drejtorve, se unë kom pas zysh në historisë që në gjimnasë për them gjo. Oke, ti lëm këto detajet personale se do na duhem për portalet. Vajza tjetër mund të prezentohet në ndërkohë, ju jeni? Përshëndetje, unë jam Ina, edhe vinë nga Kina. Ju lutam, e janë, Dimo, Muli, Vajza, e janë, ju lutam, e janë në studio. Po, Ina, po, që shko shaka? E janë, ju lutam, ishte shaka, eja, Ula. Olita, Vajza, e janë, ju lutam, po, që ishte kjo, se? Ju lutam, tani, boni pak serios, po ju shojnë. Atër, Ina, të lutam, një sekundë, të sistemojemi. Shmua bet. Jo, një sekund, që të shumë. Shumë apet këshu. Të lutem. Në treme. Ina, edhe njerë. Ina, të lutem dhe njerë prezentohet, të lutem. Jo, në të vërtit vinë nga Italia. Që, e? Jo, po, një sekund, të lutem. Po nuk vjen, ishte shaka, si që shikoni Ina, pas ka humor, si vajzë, ullëm e ju lutem. E, më të apoj, humor të anik tu, të shke humor, të shke humor. Ma dha gruja. Si dje? Po nuk ka ardhur nga Italia me vërtet, po hiqë. Ska ardhur nga Italia me gjithë, qëto shakara këshu? Qëto shakara? Qëtëso, Muli, se jemi në ekran, të lutëm, jemi në ekran. Nuk është shaka, në fakt është provokim për të parë se sa shumë bëjmë vajzat për dashurin. E pra, kishte një qëllim. Si. Dimo, si po të duken vajzat kështu në pamjet parë? Po këshu, si buzë. Qa? Si bukuroshja në gjitha. Ha? Bukuroshe janë. Janë ka që njëra sa nuk e ndaj dot njëra më bukuroshe se tjetra. Mirë, unë të dojë tani që të bënim pak, të kryonim pak atmosferë këtu, atmosferë romantike, sepse është momenti që Dhimo do të kërcej me njërën nga vajzat. Kush do kërcej me Dhimo? Të gjitha më Dhimo të duan. Që besë avec me muë! Po, dakord. E kom zgjedhë kongë shumë romantike me valzu me ty, Marko Manzini është... Për që më në tip këtu? Me ullu, qëtëso? Këto kërcime dhe dhunshme. Mund të zgjedhësh një vajzë tjetër, të lutem. E ma se zgjedhën kujti bje vjeta, është e vërteta, një, ty. Hajtë, se zdonurëm dhe i vjetëna. Hajde, fillo. Foli. Unë e kam dhij... Qa ke bëma? E kam dhimo e emin, apë më që fëse më banënt? Pa, e di. Pse kam përshtypin që ti je shumë kur... Po, ke përshtypjet gabuar, të lutem shumë tani. Jo, po thosha, je shumë kurioze që më njohësh mua. Po, në fakt, unë prandaj kam ardhur, dhe po më zgjodhe mua, unë do të qoj në një restorant që nuk e qenë asë një herë më për para. Me vërdema? Po. Po, me i kush që do të që... Mos pëjtësim pak shpejtë. Jo, po dhemë, do të qera sunë, se s'ka kuptim. Në falë, se o keq kuptova. Okej, këshu e lonë. Sa serios e duke s'këshu? Bolë, se i dolem temë. Hec, vazhdo, maraj. Vazhdo, se shko mund. Bolë, pra, kaq. Ullu, Dhimo, ullu, mirë. Po, restorant. Dhimo, me kaq sa pe deri tani. Këmë ndonë të marrësh nga vajzat për në takim?
Këtë do t'akosh këtë javë, këtë do të njohësh më mirë. Ha, zgjedhe mu mos më bosi hamëshër. Po Lore, Lore ta zgjidhi vetë, mos e kacmoj, di vetë a e. Qa ku më, Lore ta një shisuar e di vetë. Arna vetë me mu, me kërko. Prit, me prit. E po më uzi për dhimon, kjo s'të zga po më kimon. Në të gala. Ti edhe lakurisht kishe dalë, s'do kishe po kështu këto më lënë, dhe qudite. Mede, mund t'i marrë gjitha? Avash, jo, avash. Nuk mund t'a shkatrosh formatin, nuk e lejon formatin, dimo. Duhet zhjithësh vetëm njërën nga bukuratet. Dashuria nuk ka formula, në fakt. Ma dje, ti më dukesh ndryshe nga këto meshkujt e tjerë që nuk din qëfar duan, ti dukesh sikur e di mirë qëfar do, dhe kam shumë besim të zgjedhja jote. Këto zgjedhësh? Shpejt, shpejt. Do t'a bëj si mund, si mund. Urla? Si mund që ta, shpejt. Do të bëjë si mulli, si ty e la. Në lasë, gjithë mund të ngecë. Do mëroj kujti bje djeta. Ti e vrosh dhe i të djeta. Ti e vilon janar, marën që shonë, në la, që dutit. Ja, të pëlloj. Kujti bje djeta, një, një, do zjetë dhe këta. Dimo, zjoni inën për takim. Gjile. Vajsa, mos më përdi, e ndamë do të qera sonë. I keni të pagu me së është restoran tim, për lejk do ti. Qovjer si ka shku audienca i e këti emisioni? Ano, si është shikushmëria? 60%! Mirë? Po ne këna rritë gjitha me! Na, mirë? O, gjem, mi e njësh, e njësh! Boca, restorant, avash, që që rasun. Bazoni me mullin! Hajde, ka qështë e përsot! Hajde! Do të shkoj takimi Dhimos me Inën, këto do të mësojmë javën që vjen. Kjo ishte përtitën për sonte, ndërkohë tani do të zhvendosemi tek shtëpia e Shef Kolës. Shef Kola ka arritur të kursej disa para dhe me ato kursimet e veta po restauron në mënyrë modeste atë çka është amortizuar në shtëpinë e tij. Sigurisht nuk do të jetë vetëm, prandaj unë do doja që t'i ftonim së bashku tani ata të dy, do të vinë dy. Dy policët! Na, o, shef, o, shef, a, mom, qashu, meri elektricisti shtroj këto linjët e korendit, a, mom. Po të shi, mjeshtri e ka qikë shikletëshme me mori mjeshtër tjetër për një bëpunën e vetë, kupta? Na, prit, prit, ula automatin, se po në zënë e korend, po lem kockat tu. Po edhe me ula automatin dhe me ngrejt automatin, ty starin koka këteli, riqetis, nuk t'kaft. Pastaj, unë e daloj kush është teli rezikshme kush jo. E si daloj këti? Po se telat miri, do më thënë, prizat, janë si puna e meshkujve. Meshkujt kanë tre femrat të rëndësishme njetë. Mami, gruja dhe dashnoret. Që që dhe prizat... Kanë tre dashnore. Ama, kanë tre tele se unë ga trova. Exactly. Tre tele, nga i se koncerti fëti. E si janë këto telet, si ndanë këto telet me njën tjetërin? Se du me mjullë të murin këshu. Si ndanë telet me njën tjetërin, për them. E mjullë të thukëta? Nuk e mjullë. Telet ndajnë këshu ti mirë. Êshtë... Kjo faza, që është ajo që të zekorenti, që po e prek e këte vdes, edhe i thu nuk e prek më, kupto? Masi vdes? Po, masi vdes, nuk e prek më, thu, kupto? E dyta është tokzimi, që është kabel njërë gri, zakonisht që lidet me tokën, edhe treta është nulli, ose lulli, zakonisht, që s'ka korent farë, ja, është kujteli këtuja. Në, po, mlidhi, pra dhe po dhe mlidhi këto tela, se duke që shpia Spider-Manit. Po, si mlidhë do të bëjë se varë dhe robet në zmija këtu. Që të bëjë, edhe keni voj për një pris tak e vek diku. Po, i futë edhe i lojë volleyball? Exactly, ja, shef që fillove të kapësh fillin e furës. Po, për t'ly, këmore bëja gji? Ua, po m'janë tharë duart muaj që t'morë bëja gji t'hirë, e? Që me t'di dhe me lyti? Ua, po ku shë bo një bathorin atrakcion turistik për gjithë botën? Ose që ne që kemi ty që regulove bathoren, që kemi turistat e bathores që majnë ekonomi shqiptare në kom. Falinërës, falinërës. Po pse ke ju, ku shë lyshpin ke ju? A, ne jemi me dvjetrën. Ha. Merë plaku i shoku në vetë bojadzi. Pa. Vjeja i, nëzirë plaka i teke raki për respekt. Pa. Pinë të dy, dërsa bojën tapë, e
pjesën përfundim e ly plaka shpin. Shënale, babë. Ja, ja. Po ti si e ly shpin ti? Unë kom stilin tim, ja. Unë smushet kjo murin, vla, se mërë vesh... Mos do me të një mu, matë. Ja, unë për shemull futem e i kovë diri këtu në boj, edhe rëtullojmë pas të në përshqyri, plop, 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 edhe lysh. Në vërtej këti? Pa, pa. E si hiqë robat pas të bojën nga robat? Ka robash? Po, veshin që ke sipër. Ja, kjo është sekreti. Do të me boj lakuriq? Lakuriqe? Lakuriq, edhe kap mirë në mur, edhe s'ka firo boja. Ah, jo, ka i qik firo, se pra ne kishtë të gjdo gjusë metri si si munges të vogët boje. E, ajo, s'para lumira ajo pjesa, aty pasaj mori furqe, unë edhe i bikë shumë. Pa. Oe, mu i gjoma bitë, se kjo shpjeju dhe është 30 metra katronë. Pa. Po banjën, si do e bësh banjën ti? Fakt, banjën desha me e bosi banjë, shpi bosash. Ha? Me ty banjën. Dhe banjën? Pa, po nga që i kam shpjene vogër, thash, do prish koridorin, se unë kam koridor, anex dhe dhomë. Aha. Thash, po prish koridorin, edhe bëj banjo, dhomë, korinex. Jo. Dhom, anex, banjo. Po, ja, banjo, anex, dhom. Iso është? E thash, po prish koridorin e do bëj dhom, para dhom, sojourno, kuzhin, banjo, bache, parkim, banjo. Jo, shdeli, shdeli, shdeli. Po, e më falë për ju, për të shku në banjo, shpit tu, e si a bon ju shtini të gacifë në një një tjetrin, kujti bojt shura, shura. Me ndimën e shokut, shokut. Pejta, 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 pejta. Shko në zmija në banjo. Unë përdorë banjën e lokalit, kurse qunat këtë sepa dhe palatit. I ka të ato vëmë e fikse që. Pasaj... Do në këtë pak këtë sepa dhe palatit. Pasaj, thash me vete, ndoshtë ta zbëj do dy banjo, por do vej 4 vëcëk e një banjo. Co me i banjo, e? 4, kështu, si mas moshës. Ajde, ajde, do vigan ato zhurmat në crescendo, simfoni për lagjen, simfoni. Ore, si mas tonalitetit, mezzo soprano, soprano, tenor, dhe bas bariton. Po, që duke, më? 4 banjo kështu resht, amë, si në kinema. E, pse? Një gjo, është pak monoton e kështu, nuk bodet mua bet me një një tjetërin. Bëjë më mirë 2 nga 2, për balë një një tjetërit. Ti me nazmi e flisni bashk, 2 qunat flasin bashk. Jare. Qaj thoti, bëna si kopër zoologjik pasaj, në shofim veglat njën i tjetrit. Ja, s'ka... Ua? Që ke? Ua? Nuk le vizim do... Ua? Që ka? U, harrova me thonë. Gica, gica! Harrova me thonë. Kam hudha tak për njët plakat, për që ka tha. Atak për njët plakat, e? Kam atak. Po si më njështë këtë plakat, më atak, o njështë të mujë, o njështë të rlishë, si më njështë këtë plakat, më atak. Ashtë teknologjire, me që kitë një plakat, nuk po pis, edhe kur thajat ishe pasër, që ti si i njët plakat në shpitatit ti, ha? Merë plaku, i shoku me vetë plakat gji. Pa. Vjaj, i nëzirë plaka, i të kera ki për respekt, pim bashkë dërsa bojën tapë, e si përfundim i shtro plaka plakat. Qa thuma? Pa. Tani po unë i gati se këtë skenë do të apushtoj aji. Unë do themi emin, unë do thonim bjemin. Vjenë në skenë, betim, për dhima! Palazë, betim! Ma si praktikoni njërtit, duket si bodyguard, po eshtë ardash si me i madh, ka 8 vjetë që vjenë me familje portokallisë si s'ka lënë një. Mirë u vila halëje. Bravo i qohë, pojmë bëja, hajde ta një skenë, hajde skenë tani. Tari do të trasoj se do pusë. Hajde se i mojë, jo, i mojë, jo, mua, jo. Hajde në pësik pusën tje. Qa të tje? Ka talë në modë, ishte i lokalë unë ty burra po pusën si me një i tjetin. E pa shishua, sna burre plak në fratë pa e bufur. Merita, që ke e to dasje të këta? Ja, e mërë betim që entuziasmi. Betim së rrati tenë që të shkosh e të vishë. Që themo? Zoti Spërdhima. Oh, kuna bërë ti Zoti Spërdhima? Ska 30 sekonda. Nga piskashi me shpit me qepic, Zoti Spërdhima. Unë? E më ti? Ku jeton ti? Ku jetoj unë? Në apartament jetoj, në palatë. Pa bukës, ordinerë. Se unë që sotën brapa, jetoj në rezidencë.
Rezidencë ti? Po plakut. Rezidenca Spërdhima? Po çke, çke? Se mirë ti po i ke helmuar dhe këta dhe këtyre si përgjell. Kaq smirë keni të tërë ju hangët. Në vetë që zoni që një qytetar u bë me rezidencë. Ne me rezidencë ti. Jo rezistencë, jo se për një gërbë një rezidencë. Rezidencë. Tamam rezistencë, ka rezidencë nuk e di. Rezidencë, rezidencë. Po shit, pse ça ndodhi që pas kësaj? Ra tërmeti qira. Me ça un tjetër meti në pishkaç, ha? Na u shkëput një skem nga lartë kur atërmeti. Ratë tërmeti, u shkëput skembi i në rrugullisur, ej? Te shpi e këzibes. Njip! E shumë? Ja. Nuk e shumë? E kaloj atë. Njip të shyshua! Njip! E kaloj. E kaloj të shyshua? Njip të shpia ime! E kaloj. Qop! Komplet, taj. O në tokë. Komplet. Ta shumë shpino? Njëra te! Po hodhi... Prishti dhe shtesën që me zi e kësa berë. Bem ty do ma i kushtim me i pajme i frimë. Po tani ku e... Tani që të bej, më provoj... Po ku e tonë tani? Më provoj një ide me ende për të bej një projekt pasaj. Po ku e tonë tani, ku e tonë? Lare, mos e pyth ku e toj. Jetoj në qelbësirë. Me ato qatrat me uj, me kështu... Jo, lare, lare, se t'jas njeri po vërtetojni, po se pesuat. Qërë? Jetojnë ku qovë, në gjithur me beratin e së qatit qelpësirë. Përko pëllatut! Ka së qatë qelpësirë? Përko pëllatut! Po të qëne atje, po të qëne atje në qelpësirë? Da qoj qeveria ne që do nabejnë rezidencat. E na qoj qeveria të jetojmë atje dërsa të bejnë rezidenca. Rezidenca është e përparë. O na tregoj që rezidenca? Ushi që ka dhe këtu? Tetë dhoma. Tetë guzhina. Tetë sojorno. Tetë dhoma prapë. Një banjo. Një banjo? O përse një banjo? Gjitho dhoma një banjo? O tre veta e mire, unë plaku plaka, kanela, qa problemi ka. E bejme radhne. Ja, i sikonë në shpi. Atina mbrapa është dhe pishina, ja kam përde këtu në pishinë. O kjo është vetë me shkryra pishina, shqipë. Imaginojnë që do ketë pishinë të mbrapa, një kropë të mirë, i do bejnë. Që do ketë shpiti, ma? E, rezidenca ime. Shiko, shiko. Jo, po se shiko fare, se ma mërë mësysh. Ska fare. Po të shneti me rezidencë, po dhem, se shri qeveria, që regullove ti këtë, si? Regullove, më tha mua ato të besh me rezidencë, për regullove të falim të rizumë. Po kush, kush u futë mikë? Për tre dekada, tha, kush mikë? Mikë u futë kjo, se ti ku kemi shkuar të une? Kemi shkuar të njipit vjerës, njipit vajt, njipit babin nga ana e në gjyshës mamit. Gjash një për të... Tu i njipit vjerës, njipit mamit, nga ana e gjyshës babit, ka njipin e dajës. Po për sa të ndërtohet kjo? Për 3 dekada, më thamoj, në regull, pres 3 vjetë, unë i thash. 3 dekada? Nuk janë 3 vjetë, janë 30 vjetë. 30 vjetë, bëj! Normal, smira së ne, 30 vjetë, jo më 300. Po kushe të e pëte, qa qeveria kem le, kotë, do si do. Për 3 vjetë, tha e ke gati. Por e 30 vjetë, mo, janë 3 dekada. Më plasi, ashtë më benë, mua. Sa kredi keni marri për të blerë një shpi? Po, joti, joti, e miljarderi në regullë, po flasin për ta. Po, që pun kemi këta, lërë? Da, i keni marrë kërdi, e shmjeni për 30 vjetë për një apartament. Unë bas 30 vjetëve kam rezidencë qyllë. Qumë mirë. Po, kuaj gje. Ta, i ku do ndërtojtë këtë, që vëndi? Durës. Durës, e? Më vjen këtë anit. Qënë durës e ti nga pishkashje? O, mire, ti e nga cerriku qa muti do tirantja. Ajda, dhe mirë. E dini që kanguri ka bërë një shpikje? Ka bërë kango dzamp. Ato po bëjë dhe këto të dyja tani. Janë në palesër. Bukra dhe blonsh. O, zot, po hidhë, po hidhë, hidhë. O, të daqin tonë, thëtë, u hëtë që mos u këthef shmo. Me bodhë i thy, të konë, ko me pithy i brinë, ka që me të thonë? Ku e gjeta këtë, ku e gjeta këtë lejë ushtrimi? O, zotë i manë, po këshu vjetë me këtë qandë, ku shkonë me këtë qandë? E një rente, po, mos të më shifshin mu gratë këtu që jënë gjithë të, se qandë të të famshme, e të shtrejnë të komorë të, të e lakë, kush me shifë dhe mu mëse mëse mesha me vete? O, zotë i manë, mirë përqëndrovë, tani përqëndrovë. Avon!
O frengjisht kjo, avo! A që të me thonë, avo? Po për para, pra për para, po për që ndru, bëje, hë, në vizë mesin. Për bojina. Qa pën, mu, qa pën? A fejlu i mesinë, mesinim të lujt, pra, të rëtullu. Të lutem për që ndru, se do filloj a i të përtasin që o zoti ma ku që ndru. Jepi. Ai, këtima. Një. Jesi, shko për trafë. Ku të këri? Katër, he, cipi i vej, energi, energi. Qa ke, që ke, si pokshu, qa ke? U jepi pra, jepi pra se do ma shoj e dur në përtasin, hajte tani. Po në gajtën për ti s'ka muri, të që e bëja. A mjef mua i që jam beautiful bitchën e ja. Hajtën për ti s'ka muri. O zoti ma, o zoti ma. Aji, gote, nuk ka burë në onë me bërtit mu, se jam beautiful bitch. Po marë për të nga likë tonë, ka arë për tasë njëri mu, gote. Po është instruktori aji moj, është instruktori. Hajde, për qëndro. Pelistragiu, ti sot instruktor, ignorante. Instruktori që ta morë është vesh mirë, është aji që mëso me qinën. Kjo nuk ka kjo hekra gji, palestra gji, si duhtuj, qënë të po, rritu ngrejt hekra, hekra tje, hekra tje. Pa hika gëtë në lera hatë mo. Mirë, për që ndrollë tani, hajtë për një ishë ushtri. Edhe një rante e në smerë veshtë. Bukra, për që ndrollë, për që ke ardhë këtu? Tu për që ndrollë jam, nuk më shafështim të bushtrimi të mumë. Kape, kape, këmënet, hajtë, jepi. Jepi, për që ke ardhë këtu, Kemi ardhë në bo kuku gjambo, kuku gjambo, kemi gjotë muzikën kuku gjambo, kuku gjambo. Quet kango gjambo, i si së mësove njërë një fjallë, si së mësove. Ma hika i një rante se në muzika kështu thotë kuku gjambo, kako gjambo. E di ka pinë bukra, po për qëndro, hajte tani. Hajte se edhe plak. O që kënoqëm. Edhe plak bukra. Ve se të losë kanë bokan të lefë mo. O që që, unë e kusho plakri, që që më thej muri? Plak, më thesu rrati jetë mu. E më mirë kërë pak nga mosha. Pa i ka pirë, unë kam hongër gjithë pasanikës gjithë jetën i një rente. Ne këtu në kuku gjambo kemi ardhë për surratin tatë se në vite keqë. Pse, muj? Pse? Pa që më the? Pashi dite me vëmendje, ti i blonxhe, e në thash gjunaf, ma kej se moma ime kjo. Që kem të gjemë të bëjmë njëri? O, zëti ma dhe me këtë ma the. E, goca, goca, bukra, bardha, qa po bënja ti, por rini kote? Hajtë në vizin shpejt. O, të dalqin tonë, thotë, të lëviz pa jemi, a nuk hef? E kam blonsh, lëra të pardhën! Okej, okej, blonsh, blonsh, si duash, vetën lëvizni, kërceni, hajde, për qa kemi ardhur këtu? Nuk kemi ardhur për mua betë, hajde shpejt, të mbaroj mushtrimin sakt, dhe ti bukra hera e fundi që të toleroj, hajde, për qa ke ardhur? Tha që nuk të toleron më hëtani, ha, duroj! Mushaj, ti me toleroj? A di që atë bëjse të vjetin zjeshtu të venit, se i qip ka i menja, Aman, t'lutem, musuzi, se kemi dhe fëmijët. Lucien, Pablo, mbylli veshët, mami, hajte shpejt, musuzi, mbylli. Mbylli veshët, Pablo, ma e menti që në, pa t'i zërra gjithë. Bol, ma e. A di që ka mërë t'bo, ka mërë të murë mretën të shim telefon, e ne ka mërë t'i thonë, hëtë se blej e këtë kukur gjambu me që ka mrena, veshët ma heqë isha të qunin prej pune. Po, nuk e ishtë do të qunin prej pune, moj, se është i vlaj prënajt, ku do t'a qosh? Po, që e vlaj prënajt me atë kostumin 2000 lekësh. Ignorante, aji ku shë diku e kanë gjithë atë e majnë për hamal të shi. Gjithë ditën sët e kanë patë ngrejt hedra e në në thot me hec, jepi, jepi. Pa ti e që kësi në thune jepi, apo se si bo vetë do këto shtrimë të ti e në në thune edhe, a? Pu, këta dhja që isha kështu, më dhe nishi mullu një kafe për i muhabet, nuk ishim se të vinim fare. Ujtë e lake, për muhabet e për kemi ardhë. Për muhabit kemi ardhur, që të nashofi njëzi që kemi vishë, vishë kostumin, për shemë, ka bo një 50 mjerme, me Zvarovska. Nuk e di, do më thëmë, nuk e di, nuk e di. E, goca, goca, lërë një muhabitin tani, është gjiroja e fundit. Jepi një shpetë ushtrimi për mbaron. Hajde, 3, 2, gati, gati. 1, hajde. 1, 2, kape, kape, hame. Qafë shë gjithë, e në ja dy herëkë për të bokët. Se do një lapa, e në o të mu përzitëshe. O të marrë vërgau. Unë e kam qef, do t'i marrë me vete këto. Lucien, qikoj malin si pojtë bënë. Hajde, kape, kape bukra, hecë. Pablo, dekshë shala. I qatë të telefon për i dore, mos më zjerë musima i mund në për Instagrama. Njëre, ka thonë qinë herë nona. Qitë e nonën, faturat kër i ble. Palto, 50.000 euro. Shampanja funi, 30.000 euro. Ta qitë musima i mund. Bushtrimi, hajde. Kape atë, kape. Si të kape? Gjuri. O, da që në tonë, sa ti shala, ty me gjithë gjurë. Një, hajde. O, qa bënë? O, qa bënë, më përsi për të punës? U, da që shala. Qekënë, qekënë të patinashë, si në ke veshë. O, si jam patinashë, moj, po hajde këtu, hajde, qojme të një, hajde, qojme. Qojme. Qa përë,
Pa si qohem rrit daqin ton, ta si qohem. Po, më përpishu pak. Më ka përpishu pak. Aju tata! Aju tata se njële këto, vdek në zala. Bukra! O, qyqa, Selsano! Selsano, ishim duke përur vetë, ishim duke përur vetë! Ashtu, mi, hajde, qonës më vinu mi rrëdë, qonës! Dajshin tonë, të dajshin, po më një më prasë me qenë isha qonës isha për të! Që qonës do të? Ja! Qonës! Qonëmi? O, zoti, ma lam nam! Bukra! Dë sekundë, dë sekundë! E që në gjeti? Në gani, mo është lije kur të fërë qërë tjetë me mu. Bukra dhe blonsh! Ajo që vjen tani është e gjatë, e bukur, seksi dhe artiste. Ka vendosur të bashkëpunoj me një nga këngëtarët e më njohur në Shqipëri, vjen Vezilja dhe Orgesa Zaimi! Erdhëm më në fund. Se ka të më doli shpirti? Jemi këtu. Unë ndjem shumë e shkurtër sot, apo jo? Kështu kanë thënë edhe ish pesë burrat e mi. Moj, a shku lokalit? Të raft pika. Të raft pika se erdha këtu si mushk me vrap. Këtu që nga lokali bosh. E po të thash që ishim në kohë, iqti. Më mirë herë se sa vonë, jemi shumë mirë. Shumë mirë, këtë drejtë. E di qa do bëjmë? Do marrë në telefon këtë pronarin, këtë plerën, si e kishte Azganin. Se gjithë më në thë vezire, se më zvonohesht, ta tregoj unë të. Një sekund, Azgani këtu, ashtu. Azgan, dëgjo. Jemi të lokali jotë është bosh. Kemi ardhur shumë herët, nuk të ka ardhur asë njerë. Si the? O, bitch. O, bitch. Guzove më të më thuash këto fjallë mua, të hedh një lukë ko qifoz të ajo, te ke rakisjë. Si the? Si the? Po më trash zërin. Dëgjo, mos ma trash mua zërin, se të gjithë e dim që jetë 20 vjeç dhe je virgjër. Plerë. Qa të ka? Qënë kemi pakës vonë. Ne nuk jemi kur vonë, divat janë kur vonë. E po jemi një 5... Minuta? Një 5 orë, hë? 5 orë? 5 orë, me vonë. Po shiko se ne nuk do vi me bijama këtu se jemi artiste, këton kjo papioni, nuk do mërdhejt vetë. Po të lutem shumë, po të lutem shumë, urdhëro, këtë tërky makjaj, tërky mirajsh këtu. Do mos do, do mos... Me gjitha të unë mendoj që e ke ti fajnë, se ti na vonove! Ku se ka fajnë, moj? Ti e ke fajnë, dëgjo këtu, Talia. Pas një statës në 2 a 3 do u lyje ti, do u vishje mirë, jenë dëru 7 herë dherë tani. Këtoj që thua janë fjallë pa vend, pis pilosja ka një rend. Brekët ku i kam, qorapet ku mi le, ky make-up do shumë talent. Se jemi femra, po s'u lyje, na to si burje, se këshu jam femra, te kur s'lyje, në e lirë aje rrugës shkur tirash në orar të vi ua një dyqan i ri u si buf në tavolin për ri telefoni pa pushim të vi zemra ka trafik zemra jam në këtes arrita o zot po vdes se jemi femra po zullyre na tom si burje se këshu jam femra dhe kur shkyre në oras të vjem dëm këtu, mirë që s'kënduam, ngrëm 200 lafe nga Azgani, po tani në një lek do t'a marim? Zemra ime mos u shqetëson, sepse vezirja i merë gjithmon me para pagesë. Bravo, vezirja! Po të lutem si është ajo fjalla, pa u hudhparja, nuk bitajrja. Bitch!
Është shumë e vështirë të gjesh dikë pa celular. Kjo sepse shumica mendon që celulari të zgjidh halle, të zgjidh probleme. Kështu mendon edhe personazhi që do të vinë në këtë moment. Emri presim Eduard Rokitje. Më të mërzite, do të zgjidhim atë probleme. Po çka ke që mërzitesh me? Po rrie më të mërzit fare. Po të plasi. Po iqe më të plas fare. Hajde, hajde se do flasim, hajde. Mirë mbrema. Si jeni? Ataj qi kalamaj, si keni andin a shpia? Mirë i ke fëmijët me. Mirë, buri ngruan tërë, mirë. Na Facebook-ri, si keni ata ropt, Instagrami, mirë të tero. Ha? Të fala, aman të fala, ojë. Jemi berë me këtë cilularin, me gra dhe bura. Na është berë koka ka cekere. Ka ceke koka. Erdha në qytet unë sot, se kisha një dhemë në gojë që doja ta hiqe, e ti doktori, blamun. Hapa derën, doktori. Kishte vend dorën në murë. Ore, se kanë dalë këto, e keni, që janë ato mroklat, patuba, ato që flitet kërë mban cilularin në gjepë, që, ato që vend vesh, kësho. Ky kishte vend dorën në murë, kishte ullur kokën këshu, edhe thoshte, si e? Qa ke? Pse je i mërzitur? Më dukesh si i varur këto ko. Korba, thash. Korba, të dreqe, u kokolesh i dreqe. Qy do më reguloj gojen mua? Po flas në celulart, me më tha, po flas në celulart. Kishte ven ato goglat aty. Mi i ku truri. Ja, kujtoj qenin... Me gati cilularin, më fali një sekundë. Alo, urlo, o cane? Në kotec jam cane. Ehe? Po për kokë të balo se cane, në kotec jam. Do të t'i gjosh pullate. E, cane, njove? Po qa thua e cane? Po i bera, o qa glasa, të dhash, misër, e, qysh më ke mësuar, po. Do zë kengën tani, që të bëjnë vezet edhe ti mblet, mirë. Po amerak, tani, po amerak. Miru po afshim, e, mirë, më mirë. Shef i pula, dhe, i pularis, po, që do 5 minuta në telefon për të kontroluar mua ku jam. Unë i putë një të kakarisur, ati duket se po flet me pula, mbaroj që punë. Na se po më përdridhet prap. Alo? Ui, më falë që të nga të rovat. Thashtë se ishte cani, ani, më falë. U, zimbile jam unë. E, jo bimbile, re, zimbile. Me zë si zetori, e. Zë, i, me... Me të thashe, si me ndërti e ashu, e. Be, i, lë, e. Zimbile, pase në fund. O, në vër topi jam unë. Po, jo topi, ue, jo po bez mirë topi në ashi. Në vër topi. Ha, qyshere? Fitë më shetë që mua dusheka. Qa thuaja? Po pse nuk kam dushekun e? O të qënë, kam dushekun timun, o për të ri e kam, të ri fringo e kam, vjetë, që e thëmë vend, i kam futur lesh palar, aty rehat. Po nuk, pasaj nuk jam na ato në që fle në dushekun e botit, atë, më dali namit më shkojnë Stambol mua. Fleti zimbilja në dushekun e botit, nuk betë që mua betë. Po, që po bendi, po provokon mua ti? Po që shë më shedu, po jo e qënë, rinë qik aty në telefon se po më përdri dhe telefoni, rinë qik se do e sëqarojmë këtë mua betë. Ape do e sëqarojmë këtë mua betë, se që është provokimere. Priti qik, prit. Alo, urlo. Ku ishe? Shërbimi telefoni, celularit. Po më more dje me zonjë. E, po nuk pi paketa celulari, nuk i pi unë paketa, ti pi celulari. Të thët paketa celulari, po nuk dua me, që të bej unë tani, të filloj cigaret, na qefi jotë une. Po më lërë të flasë e dërbardë, më lërë.
Personin që keni telefonuar nuk e është momentalisht i arritëshëm. Telefonon një person tjetër, ajde, he, ajde i këtën shi. Po këshu i duan këta, në qmendën kokën. U që i dysheku të pritë. Alo, dysheku! Alo! Nuk e gjoj, pritë, pritë. Nuk të di gjojë! O qa valë është, nuk ka detë në vërtopër, e! O nështë, do më marrë është nesër ti mua në këte orë, se do të asqarojmë në këtë mua betë. Nuk më shetë do dyshek ti mua. Unë të ashtë do shkoj të këndoj pulave, po nesër të më marrë është në telefon e të flasim e të asqarojmë të terë. Mërë e vesh mora, thuaj. Hajde, e ikë tani. Po jo, hajde, ikë. Hajde, ikë. Hajde, ikë. E, hajde natë në mirë, është. Natë, natë. Të laboris ne i njohim falë bëmave të heroinve që kanë zirë kjo zonë. E thashtë të sepse tani duhet tëftoj heroin Lab Selam Usaj, i cili është mobilizuar së bashku me qetën e ti për të pritur një armik, një nga më të egrit që i kanë parë sytë këti vëndi. Selam Usaj dhe të vetët! Ure, hodo. Urdo, kapetan. Që janë këta, more, që kanë ngritur botën në kongë? Kë kam të parë, në thoi? Koronavirus, që a thonë emë, një kapetan. Koronavirus? Po që janë këta, more, bure, bua? Janë kinezë, o kapetan. Kinezë? E. O, që tuan këta shëjtan këtu, more, aman. Ti kapi pëti lidhi, more, se në prishë, ratin, në prishë. Dale, more, të marri veshë që pojtë. Hodo, zhdi për këtati. Ashtë flamë, o kapitan. Kardu nga largë, thonë që është në brigjit e Italisë. Jo, e? Po, shpresim, o kapitan. Vemi ande poshë nga babica, marë mja 300 dhe ca kombitë, edhe në aprinë e beteje e Luli, selam Labi Luli. O, që thua, Derbarë, që thua, 300. Po, ku ka njerës në fshatë, o Derbarë? Ore, ti, që përton ti, ore, Igor e mblesa të mblesa, ke e bërë mua këto jashtë. Igor e mërë njerës në të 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 Ku është qelo, mërë? Qelo është me gripo, kapitan. Oh, e po më mirë që sërdi. Do të apresim dhe pa qelon. Se si a kemi frigëm as koronës, as të shoqës, as kinës, as gjithë botës. Se ne kemi hedhur Italin me pushk teke në det. Jo më këta! Të në të gore, o kapitan! Oshtë. Udo. Udo, kapitan. Qa di tjetër për këta ati, mërë birë? Nuk e vret pushka, kapitan. Si more nuk e vret pushka? Kutja të rekoti këto, se vraska pushka. Iko do. O, që unë, kapitan? Se është ftot. Për shtot, ma. Iko në sifa e brava jo. Po, do 14 dit a marrë zveshë, kapitan. 14 dit? 14 dit. Po, ikim, o, kapitan. Dhim pas 14 ditës që i presim e i vrasim e i presim e siga me pusoleta me së të duham të tëra, ore. Po, dale njëra dërbar të marim vesh bëhe, dale ti, me vrapti. Të marim vesh, ore ti pse përton ti, ore. Igor e mblidh njëzë në tjeja. Qëtë një herë mos të da dhe gjoba. Igor e mblidh njëzë. Unë përton, po, së të mblidh, ore, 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 Zjeni për mustaqet e qelës. Po qelë ku është? Po është me gripo, kapitan. O, e po më mirë që sërdi. Do të apresim dhe pa qelën. Të lukë të gojë, kapitan! Ashtë! Hëmë, Rodo. Folë se na futën të artakutin. Që janë këta? O, kapitan.
Këtë flamë nuk e vret puçka. Jo, ore. Do i laç. Po dhe i laci nuk është gjendur. Ashtu? Po në... Shënga, mërë, ku qedur e flamosura. Më keq. Wow. Shpëndat nga njeriu tek njeriu. Dre. Me të shtima. Dre. Me të fërkuar sysh. Dre. Edhe me të prekur. Dre. Po në s'kam gjohë, edhe s'kam gjohë. Po shra gjeti, mërë. Jopësik! E quftohë, mërë. Jopësik! Jopësik! Në mbyti raumatizmë, mërë, që bëtë kështu e. Ure, pse më shikoni kështu e, mërë? Kam fëto, mërë. Ka, o, kapetan, kam fëto, mërë. O, du. Nuk më duke të fëto, mërë, kapitan. Si e more bato na e bërë këtë? Ti traftarë! Ja, ma paske qënë mi diznes shok, se paske mi ditu. Po shoti ore virus, po shoti, po shkojnë am lidhëm i njeri atjerja, e ta marim kombi të qëta, e ati ta mërë. Shok, mua përse dhe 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 shok, se ka të bëj mut? E bëj Allah, lo kapeda. Për mustaqet e qelos. Ure, qelo ku është? Qelo është së murë me virusa me gripa. Vato! Êshtë qelo së murë? Po. E, po më mirë që serdi. Të lutë të goja, kapitan! Ashtu. Bato, o të mbyllim në kasole 14 dit, e pasanaj do vendosi komiteti shobënet me ty. 14 dit? E, o, 14 dit. Po, se, se uftoa? Ore, kapitan, kam e se, ore. Ore, më zëmi koskët, ore. Ore, kam temperaturë, bëjë se. Po, jore, kështu jam mirë, kam pjerdur gjithë ditën. Po, ti qënke për tu, lidur, more. Lidur ishte. Dhe po, shokët e mi do të më lidhin, letë më lidhin të shokët e mi. E o më lidhë, ti se më ke lënë zgjidhur, ore. Ore më lidhë. Lidhë. Ore do më lidhës ti, apo si është puna. Ratë lidha. E që lidhë mba të trivi. Hec! Se prisa nga primë. Ratë që! Ratë që! Ma more mëndo e flamosur. Po ja ku po të themë. Nëse të prishet mëndja, si e ke emrin, koronavirus, e të prishet mundja dhe vjen nga anë tona, ja ku po të them. Me pushko të presim, e përgjigjen o të amarësh nga topat e kaninës, se shqiptari nuk gjonjëzojt. More vesha për jo. Ftom, ftom, mos e qani kokën. Kjo ishte Portugalia për sonde. Shumë faleminderit për duartë rukitje tuaja. Faleminderit që ishte sonde me me. Duartë të trupën që të këndojmë imnin dhe bashkë do të takohemi të dilën ashme. Dhe atër, shëndete, që ufshim mirë. Në takofshim. Po të mos më kryon të ajkë shumë në veri, edhe unë mund të kopjoja. Një vepër e mirë të frëmzon që të bësh edhe ti një të tjilë. Ama një tjetër, jo kopje në saj. Ora, nuku. Nëse donit nga kopjoni, kopjoni si që duhet ore, se ju as të kopjoni nuk dini. Përse nuk kryoni diçka tuajën originale? Apo e keni provuar dhe nuk keni pasur kur sukses? Ata që kopjojnë krijimtarinë e të tjerëve, as e kanë provuar dhe as e marrin me mend se si mund të kryohet diçka nga asgjëja. I thash njerit që kopjonte, shumë mirë bën që kopjon, nuk as gjë të keqe që kopjon. Po pse të dreshin i publikon? Dikush që kishte kopjuar fabulën Velpra dhe Rusht, u shfaqsua duke thënë, nuk e kanë kopjuar se La Fontaine e ka me Rusht, kurse unë e kam me Fiq. Po që mos të kuptojnë që ke kopjuar, po kopjoj Derbardhën në gjep pa vlerë, se nuk e kanë parë shumë njerëz, nuk e kanë parë shumë njerëz. Nëse do të imitosh rolin e një idioti pik për pik, siç e bën një tjetër, atëherë duhet të jesh edhe vetë idiot. Ata nuk pëlqejnë me personazhin ta të drejtë. Ata pëlqejnë se e dinë që e ketë kapjuar. Disa artistë, kur e kuptojnë që nuk mund të ignorojnë do të suksesin e një vepre artistike, përfundojnë duke e imituar. Kur je original, por nuk je sukses, të pa aftit të kopjojnë. Jo për shkak të suksesit, po për shkak të originalitetit. Krijuesit e vërtet, nëse do e kthenin kokën pas, do të shihni një tuf të pa aftësh që po përpiqen të imitojnë. Ti që kom ngullë të bërë si unë, përsa ko përdori vetë dhe krijimet e mija, nuk e paske idenë se saj pa aftë që të kuptuarit,
nuk është thjesht mungesë talenti, por një mjerim shumë i madh. E ka një të mirë ai që kopjon, se atë askush se kopjon. Se kopja e kopjes është më e keqe se kopja e parë. Kur shefi dev që gëlltiti mall të madhe të paqëruar, mos boj dhe ti si ai, se një mall aq e madhe e paqëruar ta çan gojën.